Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi në emision e parë të këtij viti dhe ju urojmë që të keni një vit sa më të mbar, shëndet, gëzime dhe gjithë të mirat. Altin, po prit pra. Po duhet ta kishim filluar me këmbë të djathtë, si, Altin. Si, fillojmë me urime fillojnë. Me urime, por pas këmbës të djathtë. Është emisioni i parë, kështu që le ta vazhdojmë me këmbë të djathtë, lutem. Je supersticioze, do të thotë. Jam shumë supersticioze. Se aq më tepër fillim viti, emisioni jon i parë për 2023. Okay, dakor, të uroj që të kesh emision sa më të mirë, por mos më ndërprim më, sepse kemi trajnerin e ekipit kombëtar Silvinion, i cili nesër në orën 11 do të bëj prezantimin zyrtar në Shqipëri, do të jetë konferenca para mediave, natyrisht nuk do të jetë vetëm, do kemi shumë surpriza dhe shumë lajme interesante për zbuluar ditën e sotme. Do të kemi lidhje paralele, do të kemi edhe shumë të ftuar, të cilët do të kenë një mendim interesant lidhje me debatën e trajnerit të ekipit kombëtar. Natyrisht do jemi me Dorisa Keçanin që më prish gjithmonë në premierën Dorisa. Okej, ju uroj dhe unë të gjithë dhe një vit sa më të mbar, shëndet të plotë dhe mbi të gjitha edhe lumturi patjetër. Shkojmë direkt të ftuarit. Bashkim Tufa, gazetar, mi mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin bashkim ton të parë për 2023. Edhe unë bashkoj me ju, ju uroj gjithve një fat mbarë, tjetë një vitin mbarë për gjithë, dhe shpresoj që dhe sporti, veçanërisht futbolli, të ketë një impuls të ri, sepse edhe sporti, futbolli e fillon me një trajner të ri. Eduard Gjupa, trajner futbolli, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Mi mbrëma. Eduard, ditët e pushimit mirë ishin? A tjetër. Si ishte kjo, pako e vitit të ri me trajner në ekipit kombëtar? Duhet të kishe ardhë më shpejt, apo... Ka në kohën e durë, mendoj. Nuk jam dakord, me gjithë do flasim në emisionën. Sepse s'koha po ikën, duhet ishte qik më shpejt. O s'kishe të... Kështë në nëntorë. Tani është pjesë taktike, mendoj edhe... Dakor, dakor, për ne është i bukur diskutime dhe kemi debat sot. Ka si kohore, mendoj që... Dakor, për është të cebi Polonia, po pret Lewandowski. Roland Qelmeta, menager futboli, mi mbrëma dhe mjerë se... Mi mbrëma, vitë mbarë. Ky vit starton, bashkë me emisionin tua, emisioni i parë, për starton me lajmë shumë të mirë me trajnerin e ekipit kombëtar Silvinio. Është risi, është risi. Një ndër përgjedhurit, diskutuam atje në redaksi, kush do jetë, Lanë Qelmeta nga Brazili, në solit dhe trajnjerë. Ekzoj statusin e brazilianit të vetëm. E ka që trajnjerë, brazilian, ekipin kombëtar. Tani, më mjarë do ishe trajnjerë Argentinas. Sepse jo do nga qonte në fitore në kupës. Zizi, sa e madhe, në futi prapë të botur. Qa do je? Êshtë asistentje. Ka marë asistentin. Qa ndi e katë? Morën trajnjerë Argentinas, sot shëtë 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 shëtë. Dorisa, e kemi lënë kampionatin botëror, jemi në brenda futbollit tonë që le Argentinën, po ti vetëm gjithmonë Brazilit, prandaj. Klodiana Bufi, gazetare, mi mbrëma dashur dhe mirë se erdhe. Edmir Sali, ta prezantojmë. I Kastriotit, mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Po, mirë se u gjet. Dhe Andi Matragjiu, menaxher futbolli, mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Mi mbrëma, faleminderit. Andi, kanë filluar këto lëvizjet Mercato? Po ne lëvizim edhe ku s'ka mërkatë, jo dhe ku mërkatë. Bashkim, nga ty doja i batut parë, e prisje Silvinion tek kuqezit? Jo, natyrisht. Prisje emra tjerë? Jo, logikat ndoshta duke qenë në afër me italianët, me ndoshim që mund t'ishte një italianë, sepse pak të në kjo periuda e trajnerve t'huaj më tepër predominojnë italianët, ne i kemi dhe pak qevë, kështu. Ata duken dhe kur vinë Tiranë, si kur janë në Romë, këtë unë. Por, edhe pse ndoshta shumë futbolistë shqiptarë luajnë në Serina, edhe kjo është një plus i madh, por, ta provojmë këtë brazilianin, është diçka e bukur. A je njeriu me gëzuar në Shqipëri? Jam, absolutisht. Dhe sinqerisht besoni që në fëmirin time mendoja që kur do vitë dita që të kemi një trajner brazilian apo të bëj një ndeshje misioner Brazili. Ka fati këtë elmeta, vetëm që të realizojnë dhe gjera. Kjo ka qenë durata më e mirë për këtë vit. Sinqerisht, prezenca e... Mos filloj... Nuk shahet kur. Me qafë kam e kishët i që dole? Me djathën. Mos filloj me të majtën Silvinio, se ka qenë me salak. Salak. Mirë dhe jetë, mirë dhe jetë se... Edhe gazin e makinës e shkën. Si e shikoni, si diskutoni aty të Kastriot, si gjithë lojtarë, dhe më të një brazilian të kombëtarja? Po, kemi diskutuar pak, të them të drejten edhe e shikojmë... Po? E shikojmë pozitive për kombëtarin, sepse do të ketë edhe pak ndryshim taktike, mendoj. Mendoj që edhe skema do ndryshoj.
Edhe jemi gjithë kurioz për këtë prurje të re. E kuptaj, normale, por Zhupa, naturisht Silvinho, është ngatruar pak me kultura të ndryshme, gjuhë të ndryshme, shkollë të ndryshme, mendje të ndryshme në dhomat e zhveshjes, ka dëgjuar Wenger, Pep Guardiola, Rijkaard. Kjo është një bonus profesional, sepse edhe komunikimi, duke qenë që ka gjithë eksperiencë, do komunikoj edhe me shumë nga futbolistët tanë që mund tjetë respektivisht qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, qoftë në Francë, apo qoftë edhe në Angli. Kurse pjesa tjetër, jam jashtëzakonisht dakord që ndryshoj mentaliteti italianve mas 20 vjetësh, që vjen një trajner brazilian i cili mund t'japi një frym tjetër. Atë do japi një frym skuadrës që trozi dhe në sul. Ka qenë trajneri i dytë, Klodi. Nuk ka qenë trajneri i parë. Lioni u shkarkua, po, të Korintin. Në... Dhe ky është një problem. Po, ka një CV të pasur dhe të mirë si lojtar në skuadra shumë. Prevalon kjo. Po. Por nuk mund të themi për sa i përket profesionit të tij si trajner, duke qenë se ka qenë gjithmonë ndihmës në disa skuadra të mëdha, mirëpo kur ka arritur të marrë skuadrat si trajner i parë, pra në dorë, ka pasur ecuri të dobët, është shkarkuar madje në dy raste, brenda pak muajsh. Kështu që është hera e parë që ne marrim një trajner për te oqeanit, se kemi kaluar asnjëherë oqeanin. Kështu që shpresojmë që ndoshta edhe për mirë. Por gjysmën e jetës së tij Andi e ka kaluar në Europë. Por është tjetër tashmë të drejtosh një klub, tjetër një ekip kombëtar. Ne kemi pas raste të Demollarit, Stoichkov, që kanë qenë me gjithmonë lojtar të mëdhej, si në Shqipëri ose në Bullgari, dhe nuk kanë pas sukses me ekipin kombëtar. Nuk është ky Silvinho ne lojtar ka qenë madh sa trumbetohet. Na duket ne edhe i madh se në rangun e lojtarëve botërorë është një lojtar normal. Nuk është as marrë me emra. Mirë, lushtë Arsenali, Manchester City, Celta Vigo, Barcelona, nuk duket pak. E mbaj me ti, apo të kutu kur e pe që doli kandidatë? E mbaj me si ka pas kote të të sinjura. E ke kutu në gjatë të kote që ku ka në futbolin. Si ta kutoj? Kaq, lojtari thjesht është në aspektin e lojtarit, pastaj në aspektin e trajnerit, i gjë që nuk pëlqen në tu për fuzë dhe vetën tina, se themi në shqiptarit, edhe unë bashkë me gjithë opinionin e gjërë sportiv, para gjukimi, është shumë do luaj me tre mbrojtësat, jo pos do luaj, jo do dhe brojën kapiten, gjithmonë kemi qef të parashikimet. Kjo është i vetëmi aspekt që së më ka përqyre. Për pjesën tjetër, le t'ja lejmë kohës, aji është njëri i futbolit dhe njëpë shumë mirë futbolit, mund të kori dhe sukses, dhe të gjithë të parashikimet së do të kenë më vlerë. Vlerë do që do mbetë në fund është vetëm puna ti. Kjo është ajo që ka bërë përshkype parashikimi vetëm. Ok, ndjekin ta një kronikën, si ta zbulojmë këtë? Silvinjon, ndjekim editorialin dhe kthehemi në studio për ta komentuar të gjithë së bashku. Mirë, jemi rikthyer në studio. Profesor Tufa, duke parë të gjithë këtë editorial, më thuaj pak çfarë gjuhë do flasësi trajneri jonë i ri? Sigo, komplimente njërë për editorialin Altin. Por Altin duhet di si gjë që po di Samba, mëso kollajt Napoleoni. Është më e thjesht Napoleoni si sa Samba. Tashi, duhet të ndajmë të sa gjëra. Spari ne marim të Silvin, e marim si trajner. Ska lidhje historia këtit sportive si futbolist, nuk ka lidhje. Kur flasim për trajner, pasaj edhe këtu ka dy kategori. Trajner skuadre dhe trajner i ekipit kombëtare. Tjetër është, tjetër parametra ka trajneri i kombëtares, tjetër ka ai i një ekipi. Dëgjova para se të vinja një gjë interesante, sepse për i referon gjithë një editoriali të uaj. Dëgjova Cikaleshin, dhe që ditërisht trajneri, preparatori atletikit Cikaleshit, e njifte shumë mirë dhe këtë Silvinho, dhe i kishte thënë, ky luan tikataka. Pra në një farë mënyre, ne duhet presim atë tikatakën me kjese kërkove altin. Problemi është, ja, kemi lojtarë për të luajtë tikatakën? Ky është problemi. Okay. Sepse ju shtrut një pyetje. A zëvëncohet broja? Ku ta gjej? Do ta bjerë nga Brazili? Po s'ka kohë, njëse erdi Marsi, sa të mësoj emrat. Po, trajneri e ekipit kombëtar, dëgjo, dhe i qik me fatë. Do të kesh qik si vonë bashkim, duhet ishte të vënë më parë? Spari kishte një kontrata i burri tjetër, që duhet të respektojmë e të falenderojmë, dhe bile ndoshta është rëndi për të bërë një kritik
federatës, po, e cila duhet i bënte një përshëndetje, një lamtumir dinjitoze. Atëherë po t'japi lajm. Edi Reja nesër do jetë në Tiranë konferencë për shtyp dhe do japi lamtumirën bashkë me Silvinho. Po do t'i ngjelemi kësaj. Ky lajmi nuk është për dal tani. Po, duhet publikuar me kohë, po, sepse duhet të jemi njërë njërë. Drejtori i në FSHF i komunikimit, Andi Verçanit, faktën është e konfirmuar. Dakord, më mund tjeta, jo, problemi është që ne duhet jemi mirë njërës për një njëri për tre vjetë e gjysë. Edhe për thënë, diçka, Edi Reja është trajneri më i suksesëm i epokës trajnerve të huaj. Pasaj, po doni... Kusim që në shoqërinë tonë në Portugali, indër lojtarët e ekipit kombëtar i famshëm me Dinamon Eduard Abazi, dhe do vazhdojmë diskutimi, do rikthehemi këtu. Zoti Abazi, në këtë lidhje, përshëndetje Edi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje të gjithëve në studio. Më duket se... Veçanërisht në Sanijova këtu në përmjet sajtë... Zotit Bashkim Tufa, një respekt madhë. Ok, Bashkim, një përshëndetje speciale nga Edi. Kam darë me zhupën me cilin kam darë momente në futbol. Ok, faleminderit. Po, Edi. Përdra. Silvinho, nga Brazili, drejton Shqipërinë. Po, mund tjetë edhe nga fundi botës, edhe mund vitë drejtoj Shqipërinë. Si e pat në synë e specialistit, si e pat ju? Ta frim. Unë në radhë parë ju uroj suksese, kushdo që tjetë brazilian, kinez, japonez, apo shqiptar, sepse ne jemi gjithë shqiptarë dhe dumë suksesin e ekipit kombëtar. Kur në aftojnë në përstudio dhe kur javim këto komente, neve duhet kemi parasysh që njerëzit duhet në i pranojnë disa kritika, me që se jemi të lirë në një botë të lirë, demokratike dhe mund t'japim mendimet tona. Qartë. Por shkojmë kjo që është më rëndësishmja. Ndigjoj shumë veta në Shqipëri, shumë specialist, shumë dashamirës të futbolit, ndigjoj shumë njerëz të cilët thojnë treneri A, treneri B, po braziliani i fundit i dhjeti, Por ne që nga 2002 kemi presidentin e Federatës Shqiptare të Futbolit trenerin kryesor. Dhe aju vetë nuk e shkarkon dot vetë. Kjo është mendimi im personal. Dhe nga ky ne nisemi këtë gjitha zgjedhje. Sepse të vi një staf teknik, ku do në botë, me dy elementë, dhe pastaj elementet e tjerë të jenë të plotësuar nga Shqiptarë, Andis Ali nuk do tjetë në stafin e ri. Sigurisht që do bëhet një ndryshim, po ka informator tjerë aty që janë. Ok, Edi. Tjetër e tjetër. Po s'ka rëndësi kjo punë, e rëndësishme është që Silvino është një trener i cili edhe bashkimi e tha që specifikat e trenerave të ekipit kombëtar dhe trenerat që servisin çdo ditë kanë ndryshime shumë të mëdha. Në përzgjedhje dhe gjithë. Po qëfar do të arrisë Silvinho me ekipin tonë kombëtar? Ndoshtë aju do mundohet të praktikoj programet e tija, ato që aju mendon që mund të praktikoj sepse në kualitetin që ka Brazili, në kualitetin që ka Anglia, Spanja e tjerë, edhe mund të praktikoj. Po qëfar do të afrojmë në Silvinis? Pak më parë, mendova që janë 3 djemë të dëmtuar ku ju uroj shumë shpejt një rikëtim në futbol, që ata e dëshirojnë dhe familit të tyre që të këzohen me shëndetin dhe me futbolin. Por qëfar plani kemi ne si ekip kombëtar? Në rastës se dikur thëshim që brojan akoma nuk është pjekur, të shti vjen momentin dhe po themi që në mundur broja. Dhe më thonë, neve jemi, dhe më thonë, vetë të pregatitur nga një federate dështuar, nga njerës të dështuar, nga njerës që hynë nga pëngjeria dalin nga dera, nga njerës që nuk janë të interesuar për futbolin, Edi, dhe më vjen shumë keq që gjeneratët e futbollit që mos dalim jashtë temat, lutem, sepse një ditë tjetër mund të bëjmë emision për politikat e gabuara, të mira, pozitive e gjitha me radhë. Rim pak tek kjo konferencë për shtyp që do jetë nesër, sepse kjo është e gjitha. Ky trajner nuk ka qenë ndonjëherë le të themi një trajner me emër, s'ka pas kombëtare ose ka qenë trajner i dytë. Si e shikon ti, sa vështirësi do të ketë? Në drejtim në i komtarë. Vazhdo të jetë trajneri dytë në ekipin tonë komtarë.
Ashtu siç ka qenë reja, ashtu siç ka qenë. Dhe po them, noshta mund të ketë fatin e dosenës edhe të sulë dëmullarë. Në një pytje ka... Mas marse. Ka në një pytje për Abazin, teknikisht, Edi? E, unë do t'i bëjnë një pytje. Edi, për shëndetje. Për shëndetje. Do t'i bëjnë një pytje. Ju folët me drejtë, thatë që përsa i përket stafit. Si e gjykoni juve, do më thënë, në ardhjën e trajnerit, ka vetëm një ndimës, si duhet t'jetë stafi. Dy janë, fakt, Zabaleta me Dorival. Po këte, kjo ishte që edhe Sylqia me të drejtën e kohës të ti nuk na jep atë mundësin të shpjegojnë se tha duhet një politike gjatë dhe shumë. Problemi është i tillë që stafe teknike janë të përbërë nga 7-8 element. Unë kam parasysh që Jakub Oshiqit, presidentit aktual të Ajdukut, i kam thënë për Silëshin, atë portugezin, që nuk të vjen, sepse a ju kërkon të vi me stafin e ti teknik 7 element. Ku bën pjesë videoanalisti, ku bën pjesë preparatori fizik, ku bën pjesë treneri portierave, dy ndimsa, scouti brendshëm, scouti jashtëm, domethënë edhe të gjithë këto punojnë seriozisht, punojnë secili në linjat e tyre, në segmentet e tyre dhe pastaj mblidhen edhe bëjnë domethënë analizën komplet se si mund të zbatojnë projektin e tyre për një vit e gjysmë ose si mund të jenë domethënë strategjitë që ato do mendojnë që të plotësojnë ato poshtëligjet që kanë për lojrat edhe për strategjitë që do t'i dalin për momentin kundra Polonisë, kundra Çekisë, kundra Moldavisë, domethënë të gjitha këto. Mirë, po këto të ndarë në tre nacionalitete, shqiptar, italian edhe brazilian, Argentinas. Nuk më duket, domethënë, më duket me fjalë që presidenti. Ka ndonjë ndryrje tjetër nga studio për zotin Abazi? Në ndryrje tjetër nga studio. Mbrëmje zoti Abazi. Ju uroj shëndet dhe vit të mbar. Gjithashtu do të thoja ash për ju. Të ju dëgjova me shumë vëmendje. Roland Çelmeta, një fëmijë miq të vjetër. Ju dëgjova me shumë vëmendje, por do të thoja këtë gjë që kam idenë që përpara kur zgjidhet një staf trajnerësh, dihet që duhet jetë shumë më i gjerë, por mundësit ndoshta financiare dhe kontrata, vlerët e kontratës, e detyrojnë që të vinë në këtë staf pra prej 3 vetësh, dhe nuk e shikoj që mund të jetë një staf i mangur, sepse eksperienca tyre pra një dy brazilian dhe një argentinas, dhe në një kontratë 18 mujore. Pra mendoj që të urojmë sukses dhe ta lejmë të punojnë, sepse dhe fondi apo dhe vetë vlerët e kontratës, nëse do ishin në shifrat të tjera, mendoj që do të zbriste edhe me preparator atletik apo me gjithë stafin për atë që ju e referuat, që qëndron. Por që këto ndoshta janë mundësitë e vendin ton, që afron këtë kontratë me këtë vlerë financiare dhe ai vjen me këtë staf për të nisur punën. Në rast se do më jepte syçja një minutë do të shpjegoja edhe këtë që është shumë e drejtë që ju paraqitët. Problemi është i tillë që për çfarë arsye ky person pranon një staf të tillë me një buxhet që Federata Shqiptare e Futbollit. Kur unë do të thonja që më mirë do të ishte një staf shqiptar, modest, dhe të fillonim nga zero, edhe mos të shkojmë të i bëjmë hapat më tepër se sa duhet, dhe të fillojmë të organizojmë stafe teknike që unë e kam thonë para një vit e gjysmë, që neve nuk kemi futboll, jo pse ndërtojmë stadiume, jo pse kemi 300 veta për çdo lojë në Shqipëri, se kemi harruar futbollin shqiptar, dhe nuk mund të kënaqim publikun një herë në 6 muaj për dy lojë, se a kualifikohemi apo minuta fundit. Por stafet teknike ne i kemi arruar. Ne bëjmë shumë prodhim të trenerave, japim shumë diploma, por ne nuk kemi arruar një diçka, që ne nuk kemi profesionalizuar asë një staf teknik. Ne nuk kemi shqiptar që janë të bashkuar 7 vetë ose 5 vetë, të bëjmë edhe ne atë që bënë bota, që dikur edhe kjo staf teknik të shkoj të marri dhe kjo dhe me thonë punën e ti, si që bëjmë të gjithë, edhe të marrin ekipet kontakte. Neve duhet të përgatitemi të fillojmë nga zero të marrim staf teknik Shqipëri. Kemi djem që në rrasë do t'i organizojmë, në rrasë do t'i specializojmë, më kujtohet profesorën e Tun Bajko dhe dikush tjetër që shkuan Itali në atë kohë, në rrasë se këto djem do të punojnë, do t'i vi koha dhe suksesit dhe kualifikimit edhe të gjitha. Por ne nuk mund t'i marrim të gjitha gjonët në urgjensë. Për mu, Silvinjo, i uroj suksese, por do të ketë fatin okay, e dosenës. Pytje tjetër që më shkoj me gjatë. Andi Matraxhiu. Mirëmbrëma. Një pytje kisha të më tanë, se përnëgjoj me vëmëndje dhe paka shumë kemi një linë mendime që stafit duhet jetë i përbashkët e tjerë. Për më thua një shkollë për preparator fizik të në Shqipëri dhe sa kemi ne me komësi po flasë shqiptar që janë lindur dhe arsimuar të në Shqipëri në të fushë, në këtë fush, në aspektin e përgatitjes fizik, një element po të marrë. Mos hyn ke video analisti e tjerë, se unë mendoj që ne t'i marrim të njerëz duhet të jenë në të vërtet kualifikuar. Unë nuk jam kundra
që të jetë shqiptar, por ne kemi mangësi ke pjesa më kryesore, kalojmë nga logjika tekniko-taktike, është direkt ana fizike. Ne nuk e kemi këtë gjë. Ne fakt ta marrim deri në fund se edhe këtë fundit kam. Neve të gjithë preparatorët fizik i marrim nga jashtë. Këtu 1-2 janë me kokra, s'po përmend emra, dhe ata janë të diplomuar në Itali dhe në Greqi, që janë shqiptar. Atëherë, ne kemi mungesë arsimimin këtë aspekt, si mund ta kemi këtë stafin kaq kualifikuar shqiptar? E vetëm shkurt, sepse nuk kemi kohë të marrëshim, se kemi edhe këtu. Po shkurt tani vetëm Edi me u, Sulçe. Lutem. Sulçe. Ashtu me u, mi emrin. Më fal, të lutem, më fal. Shumë shkurt. E përmendi, domethënë edhe kjo ka një përgjigje shumë të saktë. Federata Shqiptare e Futbollit për 20 vitesh, qofshin fonde, qofshin nuk ka fonde, nuk ka arsimuar dhe nuk ka bërë fare për përgatitjet atletik ose fizik që zotnia thot në fjalë. Sepse ne unë di që kanë ardhur edhe italian për të bërë kurse të tilla me 40 ditë me ka një muaj. Unë di që kanë shkuar në Coverciano. Unë di që kanë bërë dhe kurset e video analistit. Unë di që kanë bërë dhe kurset dhe po vazhdojnë të bëjnë të shtirë kurset të trenerit. Do shkojmë pa fund me këtë histori, tani. Se tema është Silvinho... Problemi është që ti urojmë suksese. Problemi është që ti urojmë suksese ti Silvinho, sepse nga njëherë eksperienca, ose jo eksperienca, mund të ketë dhe më thanë edhe ato sukseset e ti në mentalitetet tjera. Po unë shpresoj që ky të ketë suksese si shqiptar, që ne të gëzohemi si ekip kombëtar, të gëzohemi si Zhupa do e bësh pyetjen shkurt dhe Edi do ta japë përgjigjen shkurt se s'kemi asnjë lloj mundësie. Kalon. Jo, unë mendoj që natyrisht marrveshja që ka qenë me Italinë dhe me Spanjë për sa i përket kualifikimeve, ka qenë e mirë Federatës Shqiptare. Është mbi 500 euro, nuk ka ndodhur asnjëherë. Jo, flas për domethënë, nëse kualifikohet do marrë 500 euro. Nuk flas për trajnerin normalisht ka bërë zgjedhje drejt, ka marrë 3 veta. Do me thënë, me gjithë vetën e vetë, kurse... Dorin, po që i thonë Dorival, po shkurt Dori, e thonë. Base nivelli tjetër, kurse përsa i përket kurseve, kanë qenë, ka pas njërës të kualifikuar, kanë qenë nga nivellet më të larta, duke filluar nga Ferreto Ferreti që ka arën të Shqipëri, nga Marella, nga nivellet më të larta përsa i përket kualifikime, ne kemi për ato kualifikime, por problemi është ajo që thot Edi, e kishtë e ke vazhdimësia, do më thënë këta njerës cilët janë kualifikuar, do të vazhdojnë punë dhe do të jenë respektivisht në klubet përkase, për dhënë dhe eksperiencë përsa edhe në federatë. Oke, e mbyllim, Edi, qa vendit delë në grupë Shqipëria me trajnerin Silvinho? E fundit kjo? Silvinho ka një fatë shumë të bukur, o e fillon me kom të mbarë në mars, o largohet në shtator kundra Çekisë. Sepse është dhe Salaks, do futet me djathën, si e ke? Inshalla futet me djathën që të nëzojt gjithë. Që dhe ti Salaks ke qenë futbol. Po edhe unë Salaks për gjithë mone kam futë, kom në djathën. Okej, të falenderit Edi për këtë lidhje, knajsi. Respekt. Eduard Abazi nga Portugalia, nga Porto në këtë lidhje të drejtë për drejtë ishtë lojtari ekipit kombëtar. Ku e lam se bashkimin e pyetëm kush ishte? Jo, nuk po flisja fare, po... Duhet bëj një ndërhyrje të vogël. Po flasim për zhën. Kjo është zhëja. Po. Ne nuk kemi armër. Po, po, po. Ne, Edi ka një 30 vjetë që ka ikë nga Shqipëria. Po. Dhe ne gëzohemi sot, sepse para 2-3 ditës, tha kryeministri, po bëjmë 3 stadiume. A e kuptoni ku jemi? Ne nuk kemi stadiume. Nuk duhet ta marrim kritikë. Pra, ne fillojmë gradualisht. Zhuba ka drejtë, janë trajnuar, ne kemi specialistë shumë të mirë. Jo, vetëm ajo, po vetëm ambienti këtu, nuk e le asë Zhupën, asë Edabazin, asë një shqiptar që të drejtoj ekipin këta. Që të ashtrojmë bisetën, po, Zhuba, dy fjallë që të pakën tjetë, ajo që është e vërtetë, se ne kemi prekur vetë. Përsa i për kualifikimeve, kualifikimet janë bërë nga nivellet shumë të lartë në Shqipëri. Problemi... Qa kualifikime, profesor, kualifikime një mujore, se zbësh magjistar me një muaj? Po jo më ne po themi, kryojmë themelet të në Shqipëri, tani temat debatit është ndryshe. Ikim një muaj një Itali... Unë di që Silvinho do flasë në Shqipë shumë shpeti, Silvinho do flasë i Shqipë shumë shpetë, rrisia është që a i vendos të jetoj në Shqipëri, të jetoj në Shqipëri, po se... E Debjasin Shqipëri jetë onda. Jo, Debjasi ishe kështu. Atere, shikojmi që këtu, ky është stafi, Silvinho, Dorival Guidon dhe Paulo Zabaleta. Është okej stafi. Ky është, të përqenë si staf zhuba. është okej stafi. Tani duhet i semi gjera ta mamë. Ky ka marrë dy njerës,
cilët njërë është për drejtimin e ndeshjes, atyre elementve që ai humbet për shkak të gjatë ndeshjes, që Zapaleta, pjesa tjetër është për pjesën fizike. Pjesa e analizë matchet, gjitha Federata Shqiptare e Futbollit ka disa ekspert shumë të mirë nga Italia aty brenda që ne kemi prekur, kemi parë, që e bëjnë shumë mirë analizën match. Kurse për sa i përket pjesës strukturës, e kemi, do t'i diskutojmë gjitha Klodi bëu gati për pjesën e zjarrit. Unë uroj fat dhe ndryshimin e diskutuar. Pak publicitet dhe rikthehemi në pjesën tjetër. Mirë, jemi rikthyer në studio, debati vazhdon, Dorisa edhe domethënë atë që më habite sot ishte fantastike, varet pse zgjuan trajner Argentinas. Po jemi në kupën e botës, tu jemi në Shqipëri. Pse të vinim trajner Argentinës? Ishte një ndihmës trajneri. Do zgjesh me Lan Çelmetën, ne kemi shkuar special sot vetëm për Brazilin. Po Brazilia është 5 herë kampion bote. Argentina është 5 herë kampion bote dhe është i pari ndaj me kanë marrë. Po thot tani, tani sot un jam tani te kjo risia, freskia, te kjo jam. Ja pra kemi marrë me respektuar, kemi si zëvend. Po po si zëvend, po them si trajner. Nuk vjen. Po. Okej. Sali si shikon gjithë të kanë qef shqiptarët për ekipin kombëtar. Diskutojnë për klube. Ju atje tek në ekip çfarë diskutime bëni për ditën? Bëjmë diskutime në lidhje me futbollistat botror, në lidhje me trajnerat, por mbetemi te terren, trajneri që ka ardhur tani tek profesori Silvinho. Unë nuk mendoj se çështja është aftësitë e tij si trajner, sepse mendoj që janë të padiskutueshme që janë të larta, bazuar në ekipet ku ka luajtur. Po. Me nivel edhe ka trajnuar në nivel të lartë, megjithëse shkurt, po Lionin gjysmë sezonin mos gaboj. Edhe te Korinthia si rreth një vit. Një sezon, një sezon si Mancini, dimë si Titës. Po, unë mendoj që është mjaft i përgatitur, por mendoj që çështja nuk është sa i aft është ai, por sa i Zoti do jetë ai që të implementojë idetë e tij te ekipi ynë. Pra sa i Zoti do jetë ai të marr maksimumin nga lojtarët që ne kemi në ekipin kombëtar. Po mirë, për shembull se nesër, të lutem atë foto e rind me Reja. Reja do jetë nesër në konferencë për shtyp, do jetë së bashku me Silvinjon. Njëri do thoj nesër Lam të mirë, dhe tjetëri do i thotë Shqipëris nesër mirë mëngjes bashkim. Vërtet, e bukur është. Të dy do jenë në konferencë për shtyp. Në fakt, kjo është interesante që Federata e ka bërë. Shumë e bukur. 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 Këtë mirë njërë në kemi kësusin. Kjo përqenë, do më dhe që Reja nesër do jetë në Shqipëri, edhe për Reja në shblerësim që vjenë vetë në Shqipëri, se edhe pa i po mos ishte i knaj. Reja puna vjesone që më vjesu. Reja e zotëri. E ka tregu vetën zotëri në sjelje, gjithë shka, dhe duhet ta respektoj. Kërë gjë me titullin, se ti gati jetë të një. Jo, më nuk kam asë jo, po... Vetëm e kritika jetë. Po shikojnë pak celularin të një. Edhe shkoj mendja edhe këtu. Se do të merrte në një telefon. Spari, ne bëjmë mirë t'i urojmë sukses këtij Silvinjos. Me gjithë shpirt. Po. Sepse kjo është e para, pastaj këto janë para gjykime. Po Reja sa ti themi nesër, adio. Po patjetër ti themi sepse mosha vet e ti është duhet i japim një lapë mirë. Po, natën e mirë është, natën e mirë, një minutë, natën e mirë është e pasjellshme, sepse kishim debat për këtë. Po ti thua njeriu natën e mirë që ti mbarove fare. Lam të mirë, po dëgjonja, po dëgjonja, po dëgjonja i themi Silvinjës. Po bëj pa një mëngjes nesër Shqipëri. Shumë mirë, s'lën, nuk të lë. Mbaroni dhe pastaj vazhdoni ju, nuk do të flas më. Jo, do të flasësh ti. Po dëgjonja Salin. Edhe më shkoi mendja ke Silvinjo. Dhe pas celularin, kishte bërë gol Milani, luan me Romën. Pse s'është kjo Roma e para? Në Itali? A ka trajneri më të madhë botës? Është më i madhë? Më i madhë. Qofse do e vëmë dyshim dhe mori një, nuk e ditë se edhe nga... Bashkimi e ka i den që ne aqë fuqi kemi. Që nuk është Roma e para? Seria? Po, dhe më thënë roli trajnerit. Nuk e di. Po për që bënë e thua? Jo, aq fuqi kemi, kjo është ideja, Roma është Roma. Ka kapacitet më zotri keti. Jo si vinjon, mere nesër, mori njo. Se s'mundin atër tra një shqiptar, që lidhë lodhe minë? Sepse vjen X-i apo Y-i me kalash në shpi. Ama, s'ka kalash me tani. Ka ndodhë kjo. Ka ndodhë, pa tjetë ka ndodhë. Ka ndodhë disa e. Të kapi për... Keni frikë të thoni? O suqe, o suqe, të kapi për gjaketë, është ajo shpreha thamshme, që tra njeci parë i kapi për gjaketë. Shumë kolaj është për gjetun të mikun. Këti Silvinjës është vështirë të gjeshme. Po e disi është mua beti tani, sepse jemi këtu, ja po japim dhe i lajmë tjetër, për ata që nga të gjojnë tani në këtë moment, ndryshe nga Edi Reja, Silvinjë do marri shpi dhe do jetoj 18 muaj në Shqipëri. K
Jerën mujt do ndrojë shpi që mos ta gjenë. Në lej jerën mujt do ndrojë shpi. Siguri e real estate. Dhe, interesante është që Silvinho nga Shqipëria do shkoj, do ndjeki lojtarët e tjerë, do jetë permanent në Shqipëri. Naturisht, së bashku me ndimësit e ti, ndryshe nga Reja, duke që është futur qelmeta punës seriozisht. Dhe vetëm ata e ka bindur që duhet të rinë në Shqipëri, që të shikojë dhe lojtarët e kampionatit shqiptar. Ndaj e thash pak më parë që kjo është risi që ai banon në, ka vendosur të banojë këtu, pra në 18 muaj kontratë, çka i jep mundësi të ndjeki dhe jo vetëm Superligën, por ndoshta edhe kategorinë e parë, me që transmetohen dhe ka element, por të ndjeki dhe me stafin e tij. Mund gjeten kategorinë e parë? Absolutisht po. Absolutisht. Se na habitet. Absolutisht po. Si ne që ndjekim ka lojtarë të cilët e meritojnë të grumbullohen në ekipet shpresa, në ekipin kombëtar apo në kategorinë e parë. Absolutisht. Në kategorinë e dytë. Sulçe, ke vora plot. Po sulçe, mos u pritni sekondë buri dhe të marrë një sekondë. Një sekondë, një sekondë aty. Po sa sekonda më? Po të jap më shembull. Sku ka pa 2 vjetësh ka qenë kategori kategorinë e parë. Pse po pritni të marrë një herë me atë? Ta marrë me atë dhe të flasim. Nuk flet asnjë për kategorinë e parë, se jete bomb dore. Gjendja po të jap shembull. Po një konflikt me atë, jo me mua, një sekondë. Ti pra do të marrë ose do të bëhet atë. Do banoj në Shqipëri, jep mundësi që të ndjeki të gjitha ekipet permanent, aq sa mundet, por në pjesën e stafit apo dhe të menaxherëve të tjerë do të ketë informacione shumë më të mirë që nga kategoria e dytë, duke bazuar ti marrësh ekip, pra kemi një performancë shumë mirë të Vorës apo të But Sopotit, pra ka element, atë që tha me drejtë që ka dhe në kategorinë e parë rasti Suka nga Peshkopia, nga Korabi vjen luan ke Dinamo dhe sot ne diskutojmë që mund të jetë zëvendësi i këtij të brojës, ë? Pra ka element. Dhe kjo do japi mundësi këtij që të ketë një mendje të kthjellët. Të do vi të pyetja jote. Tani do duhet vi. Ta mbaroja me atë. Andi, këtu nuk kanë marrë lojtarët e superiores në ekipin kombëtar. Është bërë luftë e jashtëzakonshme. Jo, më mund të pëlqen ajo ideja që u prek kategoria e parë, sepse në vlesohen dhe ata djem atje lozin futboll dhe me 100 sakrifica. Dhe këtu ka një problem. Kamuflimi i parë që i bëhet kategorisë parë është mungesa e transmetimit televiziv. Më merr të gjithë kampionatet e botës, më thujti Serie B. I ke gjithë ndeshjet nga e para dhe e fundit në televizion. Se si e zgjidh puna tyre ana kontraktuale me televizionet dhe midis federatës? Ti këto njerëz i ke fut me një minier poshtë nën tokë, edhe pret tani ti që të zbulosh, po nuk del kromi atë shkollaj, domethënë. To janë si minator, janë gjunaf dhe këta djemt kërkojnë të gjithë që të përkrahen, qoftë nga ana jon këtu studio, sepse flas nga që i kanë prek nga afër dhe i di vujtjet. Mirë, mirë, dakord. Pra do të thonë, pra tha me lehtësi. Momenti bëhet tabu u kategoria e parë. Futbolli nuk do të jetë lojtar të kategorisë së parë. Nuk edhe ata lejohet. Me kriter nuk lejohet. Këtë prapo them. Mbaroj. Si nuk lejohet? Nuk lejohet me kategorinë e parë të marrësh në ekip kombëtar. Jo, më jo, zotëria foli shumë mirë, tha, ti mund të afrosh në ekipin e 21, ti jam kombëtarët e moshave, ti më shkosh në nëmërsi. Superiore dhe profesor. Zhupa, të japim i çik një gjyrë profesionale. Si Gabon, emisioni tonë. Se ne po flasim antiprofesional. Kjo është antiprofesionale, nuk lejohet nga Seria B kombëtare. Po prit pra ta ta çojmë deri në fund mendimin. Çfarë argumenti? Por duat të japim gjyrë profesionale. Nëse e the shumë me drejtë, ai do ketë kohën e dur që mund të shikojë edhe në ndeshje të kategorisë së parë dhe mund ta spikasi. Absolutisht po. Silvinho nuk vjen në Shqipëri të bëj menaxhimin e lojtarëve tani që të bëj për 3 vjet ose ai po smor rezultata ikën në shtëpi. Mas dhe që të tretë. Jo më nuk ikën në shtëpi se ka një kontratë. Është merdëreja nga superiori, se kjo është e kategori e parë. Këtu diskutohet që ky në rast se në mars ky se po të marri barazimin në Poloni do jetë hero i shpëtimtarit dhe do japi pasaportën shqiptare. Ta kriteri ekipi kombëtar duhet të ose para gjykohet si dhe ke zotja bazë, ju betoni. Në 2 ndeshje të para ky më 3 muaj do iki. Jo, më jo, këtu 18 muaj këtu do jemi, do ta kërkojmë ne ta mbajmë. Profesor Edi, do të kam tema ndryshe. Nuk tha se do e gjej. Është një mentalitet. Po ne paraqyjojmë çdo kënd. Ore, të gërmoj nga themeli nuk është kurrë problem. Çfarë problemi ka? Historia një ide. Pastaj në anën profesionale profesor Zhupa, nëse në kategorinë e parë apo në kategorinë e dytë ka një lojtar në anën profesionale fare mirë shkallë për ta hyrë për ta aktivizuar ka. O, sulçe ta çoj deri në fund mendimin. Ti i pari, sepse po flas me ti. Andi i dyti, e keni spikator atë të kategorisë parë dhe e keni dhënë Tiranës, e keni dhënë Partizanit, e keni. Kështu që ai nuk ka kategori e parë, kemi realist, nuk ka futboll. Jo, më thjesht aty Thelbi bashkimi ishte ndryshe. Pra, ai Skuka e ka parë diku. Duan të shtojnë, po jo se do merren direkt nga kategoria e parë. Ka një kënd vështirë. Por një yll mund dali edhe te 3 te 16 vjeçare, del një super yll. Ka fenomeni Skuka. Me Gasar. Po prap, Skuka nuk doli rastisht, sepse e pa spari herë ka qenë Franc. Sali bëj plazhon, Sali si që e këshu hidhu. Nga aty e shumë ke partizani. Jo, hidhu se nuk dalën vjallë. Është matur 4 herë dalin cross, do të dalin cross.
Sali, nuk e ndër. Sali, prandaj ka vënë portë. Ju do të vini merr vet fjalën. Dil në shtin direkt. Dil nga porta, dil nga porta, dil nga zona. Jap të drejtë dy parafolzave të mi, sepse janë menaxhera dhe unë e njoh kategorinë e parë, sepse kam edhe shok aty dhe përmendim jo vetëm Skukën, por edhe Cara ka qenë kategorinë e parë. Edhe shumë lojtarë të tjerë dhe mendoj që po pra ka qenë po ai Cara që jetë sot po pra si është vetë si monitorojmë të bëjnë gas si Cara ka dhe të tjerë si Cara ka katër vjet e Barzani nuk shkojnë kontare direkt. O Sulçi është fenomen shumë pa ndër për djalin shumë shkurt. Ka shumë Cara është fenomen shumë i papar, domethënë po hyrin kategori të parë, nuk luhet futboll. Domethënë kjo duhet kjo ta bëj. Talenti është edhe në malë. Talenti del në malë në çdo kohë. Nuk e kam me ju më personal. Ja ta mbaroj. Ja ta mbaroj se doli nga porta, ka dalë në cross, ka dalë. Mendoj që ka shumë Cara dhe shumë Skuka tjerë në kategori të parë që meritojnë mundësinë që të shihen edhe të provojnë. Dhe sa për transmetimin ka filluar transmetim te Oversport Tibo, jepen disa ndeshje të kategorisë së parë aty. Një ndeshje në javë, po them që të kenë transmetim. Po, një ndeshje në javë. Të gjitha ndeshjeve, po, sepse po duhet këtë patjetër transmetim të rregullt, është shumë e drejtë. Gjithkusht do me pa ekipin e vetlindjes. Kjo është ideja dhe aty në atë moment. Kemë shumë pasurinë për talentet. Ne keni kështu gazetar sportiv brenda ekipit. Ke në një emër ti që i bën gjithë lajmet, kronikat, gallatat. Ke keni aty në ekip? Na thuaj çik. Nuk është jo po flet për Çuna. Jo, Çuna, kush si gazetar sportiv aty që i bën gjithë kronikat, gjithë bat. Nuk është se ka ndonjë specifik. Ama thuaj një emër se s'bëhet gjatë vetë s'bëhet. Po ti je qaf kodë, kupton. Hiq është më. Nuk ka se ka. Është njëri që e keni pas tu në studio para meje, Silvio Zoga. Pse ashtu është? Është i shkatët. Report, ë? Reportaj. Mirë, Edi. Tani t'i japim një ngjyrë tjetër, domethënë. Okay. Si e shikoj edhe nga eksperjenca. Edhe portier dhe nuk e merr. Unë jam dakord me atë që tha Landi, që ai do ketë më shumë kohë, 18 muaj do ri këtu edhe me stafin, do krijojë mundsinë, do bëjë edhe një shitje. Do rri në shtëpi këtu në Tiranë. Kjo është pozitive, nuk është pozitive mas 20 vjetësh. S'ka ndodhur ndonjëherë me trajner. Për çfarë do të rri? Për çfarë? Sepse për çfarë do rri në Tiranë? Lojtarët janë gjithë në Itali. Po jo mund të shohim këtë. Po që këtu nisi në Itali më burrë, shikoj kampionatin shqiptar. Shef kampionatin shqiptar. Jo, po këtu kanë dalë tar Rosh, e Bala, e Lila, e gjithë nga ky vend. Shumë drejt. Cara, Skuka, ku janë? Ku janë? O Sulçi, janë gjithë këtu që do vinë shqiptarë. Do të shkojnë në përbënde. Kjo më mirë, letria i për kategorinë e parë, ndoshta ndoshta për të parë një talent që ka të bëjë me parë. Jo, vëlla, trim Brazil edhe këtu ose ai mund ketë atje. Kupton mentalitetin. Me sa jeton në Europë çe Brazili thotë. Për 18 muaj, ha? Po si normale. Mund jetë dirigjente. Po, Zhuba, nuk të lënë. Ai mund të ketë një agent që mund të shikoj ndeshje dhe jashtë Shqipërisë, gjitha është problemi i tij, nuk është problemi këtu. Problemi është që mendoj që është bërë zgjedhje e drejtë. Jashtëzakonisht ka një eksperiencë i cili ka qenë dhe asistent, po asistent në ekipin e Brazilit është eksperiencë shumë e madhe. Shikoj çik Zhuba se ka. Pas Ronaldo në marrë atë lojtar yje. O bashkim po lemë. O Sulçe, e marrë. Pra dashja ta marrë zoti Zhuba një herë. Jo, jo, më marrë. Vesh në breka se ka qenë asistent në profesional. Jo, më dha, ka qenë asistent 2013-ën me titull. Se shohim vetëm botrojë njerëz, e kupton. Andi, një sekondë. Dhe Mourinho ka qenë asistent i Van Gaalit. Po nuk po them as të çem apo ja vend duke mos e shifni 2022-shin. Po mbulse nuk e dëgjojnë. Unë mendoj që është bërë zgjidhje drejt. Po. Qoftë eksperiencën si lojtar që ka pas në futboll, flasim me klubet edhe me, qoftë edhe si trajner që ka qenë në këto vitet e fundit. Mendoj për Shqipërinë është zgjidhje drejt. Po si, po këto dy shkarkime këtu për shembull, nuk të ndikojnë ty te Lioni edhe një herë lutem Rind. Ja, ma çoj nga ana tjetër më duket. Jo, edhe Korintias më duket. Rind tani. Tani Shqipëria nuk ka. Lioni, që ka ikur nga Lioni dhe Korintia. Në këto dy raste, skema e preferuar, 4-2-3-1 thonë. Po s'ka lidhje skema, do të afrojmë bazë mitarve skemën e. Po skema bëhet pas rritarve. Bazë mitarve tani, mos të futemi në pjesë teknike, se Gaboni diskutoni ka pi. Shiko sa interesante që ka kjo. Do bëjmë skema. Shiko, bashkë mëse, mase kjo do në ndimoj. 23 ndeshjet luajtura, 1.24 pik të grumbulluara për ndeshje të Korintia në Brazil. Shumë ka marrë. Shumë apo pak? Shumë ka marrë. Si pak më bërë? Në 23 ndeshje një... Një thu pak, unë sem shumë. 23 ndeshje, pra, 23 ndeshje një pik 24 pik në takim. Por ne ti urojmë e punë të mbarë. Bëjmë një analizë me së samë gjë. Se ne po i bëjmë gjyqin. Po që gjyqin po i bëjmë?
Më tepër? Ne po njohim njerëzit kush është ky? Kush është ky? Ai nëse firmos se flet me kush është? Po ai nuk do vit lidhi kuron shipi 3% jetën. Ai ka një kontratë me Lionin. Marrë punë. Çështja është si trajner i parë, pra edhe me Lionin dhe me Corinthians nuk kemi ndonjë gjë të mirë nga ky. Tresha është fantastike që është paraqitur. Në letër të tre personazhe që do vinë dhe do drejtojnë kombëtarën shqiptare janë fantastik. Problemi është se duhet i lëm ti shohin, nuk mund të flasim siç thotë profesorët e gjykojnë para kohë. Duhet të flas. Megjithatë unë mendoj se janë vonë. Duhet kishte filluar puna. Edhe unë atë mendoj. Janë shumë vonë. Shumë vonë. Duke parë dhe grupin që kemi, Zhupa, vetëm një analizë dua nga ty. Këtë e dersa në qikë profesionalisht. 23 takime dhe njerë, këm gull. 1.24 pik. Ndeshje, mirë, keq, skazë dhe unë... Nuk jam shumë keq, jo keq. Jo, një minut, nuk i futem farë pikve, i futem volumit ndeshjeve, sa minuta ka qenë, kështu që është pozitive. Ka 23 ndeshje, nuk jam pak. Dhe ka shumë e freskët, 22-shi. Kështu që aji leximin e ndeshjes e ka pjesë punës vetë. Por e pikët e grumulluar, më zotëri. A ka rendiment, pa mirë, mund të jetë dhe 84 ndeshje. Po ndryshon puna klubit me punë ekipit kombëtar. Ja të pyesim një brazilian nga Tirana. Ndryshon puna klubit me ekipin kombëtar. Po shumë mirë, sepse që diskutosh pse ka marrë me Corinthians 1.44 pik në 43 ndeshje, ti bish një llogari shumë thjesht janë 43 pik në 43, pra ka marrë nga një pik, nuk ka dalë me 0 pik. Kampionati shumë i fortë në Brazil. Ndryshon në pjesën kur merr një ekip kombëtar dhe atë me drejtë tha Adi që ky është zëvendës ka qenë në karrierën e vet zëvendës trajneri Titës, i Brazilit madh. Pra, nuk është rasti të jesh zëvendës i Titës. Të gjithë kemi lavduruar De Biasin, po nuk kemi harruar pa thënë komente pozitive për Tramezanin, sa më vonë. Pra, për herë zëvendës trajneri mëson dhe është një tru shumë i qetë. Si nga ana psikologjike lexon dhe analizon shumë mirë ndeshjen. Eksperiencën që ka vjen ta implementoj. Raste që gjithmonë kanë qenë zëvendës trajner të suksesshëm. Absolutisht. Jo trajner të suksesshëm. Absolutisht. Por këtu them që do startoj dhe do bëhet një trajner shumë i mirë dhe me do vim këtu do themi pse mos marrë pasaportën shqiptare, pse mos bëhet shqiptar. Dorisa, më mend ku bën këto grumbullime nga kampionati shqiptar? Sulce nuk vjen si zëvendës trajner direkt, vjen dhe si trajner i parë që ka punuar me klubet. Qartë. E ka bërë atë hapin e kalimit trampolinën e trajnerit par. E ka nuk ka. Mendes Campos Junior Silvinho. Gjithë ky emër. Po shiko, ky ka qenë si lojtar, flasim që Dorisa hapemi pak, do më thënë, 94-99 me Corinthians, vjen në Europë, shkon një shull, në Angli, 99-2001 Arsene Wenger, 2004 Celta Vigo, në La Liga, 2004-2009 Barcelona Big Club. Shkon, do më thënë, aty, takohet me Pep Guardiola, Rijkaard më parë, 2009-2010 Man City, në Angli, dhe rikthehet Brazil 2001. Nuk është karriere e vogël që thatë juve tani, nuk është ndonjë lojtar i madh. Kush e tha? Nuk e di. Ja, po ta them unë prap, urdhë se ta tregon sa ndeshje ka marrë. Ka qenë me kombëtar në Brazil. Po prap, shife. Lojtarët e mëdhenj një vit kanë karrierë kombëtare? Si? Lojtarët e mëdhenj një vit kanë kombëtare. Mos po them gjë unë. Tani unë s'doja ta thoja në emision, ky ka mbajt kucën e Roberto Carlos. Po ti Roberto Carlos. Ky është mendimi juaj. Ai është lojtar i madh. Ai është lojtar i mirë. Ka qenë Roberto Carlos lojtar i mirë, lojtar i mirë, jo lojtar i madh. Lojtar i mirë. Lojtar i mirë, lojtar i madh është Roberto Carlos. 5 vjet ke Barcelona, mos lojtar i mirë. Nuk është lojtar i mirë. Lojtar normal, mos ta mbyn rekord. Lojtar i madh është Roberto Carlos. Jo normal, jo. Si lojtar. Po ti vetëm karrierë një vit me kombëtarë, një vit me kombëtarë është turpi madh. Brazili me kombëtarë është. Edhe një vit. Një vit me kombëtarë. Po më shtur. Kaç? Si duket? Por Roberto Carlos, sa për karrierën e Roberto Carlos të kombëtarit, ta shohësh 10 vjet. Nuk është lojtar i madh. Unë çfarë tha shumë se tha se është lojtar i madh. Nuk është i madh lojtari. Se Vermundi dha ndi pak më parë. Do njëri ke mendimin e tij. Ku ti ra ndërmend për Silvinho derisa u zgjodh. Ka pas dhe trajner të cilët nuk kanë bërë fare futboll dhe kanë bërë zotë futboll. Mendoj që të bëj një dalje të tjerë. Unë mendoj që edhe sikur punëtor fushë të jesh në kaq shumë ekipe mëson diçka nga futbolli, jo më ai që ka qenë një lojtar kryesor në të gjitha këto ekipe, pa tjetër në kombëtarin e Brazilit. Prandaj mendoj që është pikë e fortë për kombëtarin tonë tani. Por ky papu nuk ishte. Nuk po e vëmë diskutim karrierën e tij. Ne do flasim si trajner mos si lojtar, nuk na hyn. Po si trajner ai ka dëgjuar. Dakor, edhe e vumë pak si vim çka ka ndodhur. Minimalisht ka dëgjuar 25 vjet ka ikur trajner. 25 vjet ka ikur Brazilit. Minimalisht ai ka punuar me 15 trajner në këto ekipe, minimalisht. E kupton? Sigur 10 gjërat këtë dëgjuar nga secili trajner di 150 gjëra. Wenger, mendje zgjuar. E kupton. Do jetë shumë shumë. Guardiola ta kesh pas trajner. Jo, këtu Rijkaard. Çka? Ne po flasim shumë. Po a mund të ta ta përshtasim me adaptorin shqiptar? Po është ajo çka po thoja më parë, është. Ne shumë mirë gjitha këto, po ne nuk gjetëm dot. Kush ishte shkesi?
A pra se ti i ke këto? Jo, kjo është, sepse unë jam i bindur për para këti zotëris. Po që da u ikun kur ke gjurë, me të ne kemi Silvinja? Dakord, me dakord, po. Kur bëhet për zjedhë atje, ke pakten nga përvoja sa di unë, a i zotë i Duka ka ca lekë në tavolin, dhe mbi bazë në atyre lekë dhe bëhet zjedhja. Konkuroj ke i Albania? Pra, fillojmë këtu njerë. Kaq lek ka federata dhe kaq mund të marri. Nuk mund të vi çdo trajner, nuk mund të vi, ku e diun, Guardiola trajneri i Shqipërisë. Nuk vjen dot. Se s'ke lek. S'ka sens. Kaq. Kështu që ti do të vish këtu. Po, se kisha që Brazili... Më falë, kesh leket vjen Guardiola këtu? Jo, jo, s'të vjen. Jo, jo, Ronaldo shkoj në Arabi Saudite. Shkoj në pension, më falë. Shkoj në pension. Ora, zotëri, nuk mi të arso që shkoj për legat. Në salonet e mlë, futbolit e Europian e kam baru zotëri. Për ti, bashkë. Ka artë marë kembes me Lushin. Ka pensioni, 37 vjetë. Ka artë marë kembes me Lushin. Për të bashku me qelmetën, po të them diçka. Brazili është i vetëmi vënd në botë, pak të në nuk di, që ka marë në interpellantës trajnerën e ekipit kontakt. A bukur është ka. Vetëm Brazili e ka bërë. Sot. Ne duket... Ja, shikojmë që këtani, pa mirë parë në bje direkt tani, Silvinjo në Tiranë. Shikojmë tani, në erdi, uri me qelmeta, se prizje këtë qasë. Ja, shikojmë që këtë Tiranë tani, brazilianin tatë. Ne përja ka lëndu në Brazili. Nesër do pi kafe me mjesë. Nesër? Po, po. Ta marrë dhe ti në... Okej, është marrë nga interneti, pak pamjet, ja ku e keni atje në final, masë më mirë, është momenti parë i Silvinjës, i cili ka mëritur në aeroportin Nën Tereza në kryeqytet. Hëdori, sa që ke, je mërzitur? Jo, se ditë, anë i ta shikojmë. Po pra, që në me ta i këzuar, ti e mërzitur. Kanar të dy. Po bështet e mi qikë. Kanar të Argentina, si gjemë të gjemë të. Ka Zabaleta dhe ka Argentina. Do mësoj Zabaleta nga Silvinja. Okej, bashkim, në fakt, interesant është, vjen tra njëri ekipit komptarë, nesër presë konferencë. Gjë e bukur do jetë, shumë. Edhe njëri, i referohem dhe njëri dhe rikthej këtë, do më thënë, shumë pozitive është që pak të dhe në shqiptarë në shumë të themi falemderit njerëzve edhe për rejes, për atë aqë kohë, kemi njerëz, sepse sporti është bashkoj njerëzit. Pa tjetër, pa tjetër. Unë e thashtë që në fillim të paktën, nuk e dinja që Federata Shqiptare kështë e bërë këtë ceremoninë, të fsheur ndoshtë, po shumë mirë që nesër do jetë e reja, për ta falenderuar për atë që në dha, dhe natyrishtë të urojmë suksese dhe punë të mbarët Silvinjës, është një trajner që dëhedhi hapin e parë, do thonja. Okej, e shikojmë që këtani edhe redi rejen që në gardë në Tiran, jam me Andi Verçanin, drejtorin e komunikimit në Federatën Shqiptare të Futbolit, të ka ardhë dhe Mr. Reja, pa Kandi, ka që dojë gjithë morë. Dhe Silvinjo. E bëmë në momenti që ra Reja? Po. Jo, e bëmë një sekundë. Po, po. Andi ishë aty. Vetëm, ja, duke të dhe fotos dhe të dhe ja pa. Për posë, Sulqa, Altin, për posë të tjerave, këtit burrit këtu, duhet i themi falimderit. Rejes. Rejes, sepse ka lënë një ekip komtar gati për Silvinjo. Nëse ky, kër e mori, nuk ishte ekip komtar, ishte i qorientuar ekipi komtar, Reja pregatiti ekipin komtarë. Pra në një farë mase, kjo e gjenë gati... Ka një 20 lojtarë në dispozicion. Po është gjë e madhe. Tre komtare. Po është gjë e madhe. Do takohet Reja për një kafe me... Pa tjetër. Apo më shumë, do kënë kontaktet vazhdushme Reja me... Silvinjon. Po pa tjetër. Vetëm nesër ajo kretozia në tavolin falemderit, apo do... Si me ndonë? Duke par karakterin e Rejës... A e shë pregatitur dhe mendoj që dohet shumë... Me këtë qëllim, e ka bërë dhe federata që takohen të japin përvojnë? Po mase, është unikali që ikën një trajner dhe vjen një trajner. Pa tjetër është. Kjo gjest shumë umar dhe emancipim për saj përket. E thamë. Sepse nuk ndodhe jo. Po. Nuk ndodhe, s'ka ndodhe. Edhe Reja Babaxhan është besoj që do mbaj gjerat shetat, që do mbaj ka arrit gjitha njetë. Klodi. Do takohen, do t'i lërë shumë porosi, madi. Shpresoj që... Qa do t'i thoj për shqiptarët? Futu pak në boti imaginare. Mësoj 5 gjerat që do t'i thoj Reja për shqiptarët. Shqiptarët, dy fjallë thuan si fidhim të mira, janë mjek pritës. Po, do i thoj Reja. Ka zemër të madhe. Gatujnë mirë. Gatujnë mirë. Po, shpresoj që... Kujdes nga intriga, do t'i thoj? U shpresoj që... Do t'i thoj këshu? Jo, do janë një 5 gjerat imaginare rolin e gazetarë. Shiko, në qofë se gjysma e stafi do jetë shqiptarë, ka vënd dhe për intriga. Kujdeset sa doja i për intrigat, intriga do t'i ketë bronda.
Megjithatë un po mendoja që shpresoj shumë që trajneri i ri brazilian do të thonë të lërë një gjurmë të mirë për kombëtaren tonë shqiptare, sepse në atë orbitën time majse ja kam ndjekur un kombëtaren, kur flas ja kam ndjekur jo nëpërmjet ekranit, po në shkallët e stadiumit dhe në seancat servitore. Për mua tre trajnerë kanë lënë deri tani gjurmë, që e kanë dashur vërtet kombëtaren dhe kanë punuar për atë. I pari ishin Ndjeri Oto Barić, i dyti është Gjani De Biasi dhe i treti Reja, për mendimin tim. Që kanë bërë diçka që e kanë dashur ose e kanë ndier kombëtaren, domethënë kanë punuar të tjerët, mendoj se kanë kaluar kalimti, kanë mbushur xhepat dhe kanë ikur. Je dakord? Në atë çështje se në një pikë nuk isha dakord. Tha që shqiptarët janë mikpritës, janë edhe me zemër të madhe, mendoj që intriga nuk është ajo çka na karakterizon neve, por është besa. E kupton këto intrigat kanë ardhur pak më mbrapa dhe ne. Jo, po i kanë, i gjejnë intrigat, ne i kemi mes nesh intrigat. Kam përshtypjen që intrigat janë gjithë. Janë të implementuar ato intrigat, e kupton, sepse parimet tona janë zemërgjërsi, mirëpritje, bes, e kupton, edhe përgjithsisht bashkësia. Mos për 30 vjetë e fundë, shqiptarët i kanë zbeur. Po pra, janë zbeur, po kanë ardhur nga jashtë, nuk kanë qenë pjesë e jonë. Nuk e di ka kanë ardhur. Ne kam përshtypjen që karakterizohemi me diçka për atyre që tha, por tjerë thot diçka të tillë. Që ju portierët jeni edhe besnik. Altin, atyre që tha Klodi, kam përshtypjen që Rea do i thotë, shqiptarët janë të padurur. Si, si? Apo edhe këto mund të thotë, pa tjetër. Shqiptarët janë të padurur. Po pra, tash, më thoni në i gjithë që më të thotë Rea. Ne duham të shkojmë botëror, këtë ju në Europë janë, ne i duham gjitha. Për shumë dhja të bejë, për gjithetarë me shumë eksperiencë bashkim. Që do i thoshtë Rea për kur arrin fitore dhe kur bën humbje? Reja kujt? Do më thënë reagimi mas neshe si shqiptarve. Të përmëndin gjotinën, në gjotinë, direkt. Të përmëndin gjotinën, direkt. Po unë? Shiko, aji... Para gjukimi është i mafë, edhe nga vetëne, nga vetë media. E arrove shari dhe ti që i bërin rejes në gjutuaj. Pra ndepo sa, para gjukimi është i mafë dhe nga vetëne, nga vetë media. Silvino do të atingjoj me shumë vëmëndje rejen, të gjithë porosit dhe në fund farë dhe ti thot, atë që zbëretim të ta bëjun dhe ta qëjë Shqiprin. Mësoj adresën këtë dera, qëkoj e direkt nesër, nesër sa darë qështë, po. Po jo, për në është top sekret, nuk dojë marrë i vesim, jeshtë top sekret, që dojë bësh? Po kom shikam ambasadorin brazilianu, kam shikollaj. Eshi malë rarë, kam shikollaj. Po me ata brazilianit e Vlorës bësh? Bëjmë ato dhe më ato të Kuksit, edhe më ato që ka Tirona, gjithë Brazilion, do t'i kryej një komunitet shumë të këndshëm. Edhe Shkodra e ka pëlqyer Brazilin, gjithmonë. Po janë aku mos pëlqejnë atë. Në Shkodër e kam pëlqyer Brazilin. Pra dojnë duhet fusë shëgjirin tonë dhe Zotin Plori, Elvis Plorin, trajneri i shjuar i generatës e re, sepse nuk duhet a bëjmë pak miksot. Zotin Plori, përshëndetje. Mi mbrëma. Përshëndetje gjithë në karierën tuaj, keni qenë nga ata që keni futi ide të reja, trajneri generatës e re, me vllaznin e gjitha me radhë, me Besnidhje më parë. Të vit, që do bëjmë? Faleminderit, juroj dhe juve një vit të mbarë. Nuk ta kam rakun për emisionin, sepse e shkëlqeni fare, por nga që morëm trajnerin e ri, them se gjithçka do tjetë 2023, do tjetë diçka e re për sportin shqiptar. Po pra, ju Shkodranët ju kemi pas gjithmonë si brazilianët në Shqipëri, me ato që nga kohë e Zmijanit, me ato lëvizje dhe keni bërë futbol në bukur. Na duhet një brazilian në ekipin kombëtar, apo ky braziliani nuk do t'a gjej dot ambientin e duhur? Duke se kanë bërë një gjetje të mirë me zgjedhjen e Silvinjes, sepse kanë plotësuar shumë dëshira në Shqipëri, duke përgëzuar për zgjedhjen, them se një ndër dëshirat e plotësuar është sepse Silvini është sallat, pra është i majt, dhe partia në pushtet e jona është e majt, vazhdoj me ngalat. Po? Pastaj duke filluar se brazilian dhe ka shumë brazilian duke qenë i paja të Qelmeda. Po, dhe po, Lanë Qelmeda në ke këtu është zjarë fare, nesër tha do gjej adresën në shpis. Dhe pastaj duke kalu të skuadrat me rralë që kaluës Silvinje, sepse ka pas i TV shumë mirë si futbolin. Lori, si ka mundësi sa bën lidhje me vlazin me thonë dërprite se janë leket, ka shiku shmëri, në shikojnë Shkodër, ka i shumë? Vetëm 2 minuta, dhe i Plorit, vetëm sa të shkojmë atjetë, se kemi ca reklama, duhet argëtojmë pak. Edhe jemi bashkë. Oke, shkojmë për publicitet dhe rikëtemi sërish bashkë.
Mirë, jemi rikthyer në studio, flasim për trajnerin e ekipit ton kombëtar të riun Silvion. Erdhi në aeroport, tani erdhi dhe reja, të gjithë atmosfera, të gjitha Doriza i ke këtu. E kemi gati për ditën e nesërme. Sot ne do e parashtrojmë bukur. Po, pra, normale, të diskutojmë çfarë do bëhet. Kemi dhe lidhjen me Elvis Florin? Po. Jemi në lidhje? Po, jemi. Okej. Elvis, doja të pyesja juve si një trajner i suksesshëm, duhet thënë. Si po e presin andaj për ardhjen e trajnerit ton të ri? Brazilianit. Them drejtën, është pak i parajgjikuar për sa i përket eksperiencës dhe ky diskutim, them se është diskutimi ku mund të gjejë një pikë të cilën mund të kapet, por unë personalisht e mendoj si një ardhje e momentit e cila i përshtatet kombëtarës tonë, duke ditë se kombëtarja jonë tashmë me frymëzim të ri dhe me element të ri ka nevojë edhe ajo për një frymëzim të ri dhe një trajner të ri. Dhe mosha e Silvinjës, duke ditë se edhe lojtarët e ri duhet të përjetojnë pak një moshë të re, sepse jemi ne që kemi gjithë kohën kur kemi thënë për rejan, sepse është një moshë e cila tashmë dhe marrëdhënia me futbolistat sikur ka dalë modet. Dhe kjo është një mënyrë e cila mund të përshtatet shumë mirë me mënyrën që kanë kombëtarja e jonë të transmitojt eksportistët e ri, por unë mënoj se edhe entuziasmi Silvinjës, pra dëshira për të bërë mirë, duke ditë se është edhe... Plori, të bëj një pyetje, sepse ne trajnerët, do më thënë, duhet i vusim në mosh shumë të madhe, duhet presim shumë. Në Gjermani kanë fillu këto eksperimente 30, 32, 29, e këshin vë një ditë një trajnerët e San Pauli, nuk e di ku... Do më thënë, si e shikon, po ndryshon, do më thënë, kërkojnë më shumë t'i marrin energjin, dëshiren, që të vrapojnë në fushë, që të bëjë stërvitje më të mirë, që ndodhë? Jemi futur në një suaz tjetër? Në qose duhet flasim për sa i përket eksperiencave në përbot, ose në më thënë, me mirë më afër këtu në Europë, tek nesë, klubet të ndryshojnë në ekipet kombëtare. Po, për klubet, po flasim, për klubet. Jo shumë ekipe kombëtare kanë ku trajnera të ri në përbëmjet e tyre, pra është një hapi guximshëm i Federatës Futbolli Shqiptare me Silvinjën, por unë e them se në këtë moment e cilin kombëtarja jonë ka lojtarë të cilët kanë shumë mirë aftësi të cilat mundet për me të regu me një trajner të ri, bashkëpunimi me tyre, them se duhet jeti fryqëm. Duke ditë edhe civile e Silvinjës, Unë e majmën shumë mirë si sportist, duke që një tifos i Spanjol e majmën dhe kur valit për Barcelonit, por lidhjet e tia me Europën kanë qenë shumë forta, jo vetëm si futbolist, po dhe si trajner, dhe sa i ka qenë dhe vend ndihmës i Mancinit, dhe e njef shumë mirë Europën dhe ka qenë një nër lidhësit e futbolistëve brazilian, sidomos me Italinë. Po Balkanin e një? Tani, ne pavarësisht se kërkojmë një Open Balkan, ne synojmë për të shku në Europë, dhe duke shku në Europë, duke bërë një lidhje të valës të vjetër shqiptare me një stampa braziliane, them se mund bëjmë diçka të mirë gjatë rrugës dhe duke të nalemi në Europë, prapë, unë them shkjes për këtë pjesë në Silvinjës, e cili ka ardhë në Shqipëri është Italia. Qarë, Shkodranët Silvinjë ndonin, apo kështë në jemër tjetër atje në Shkodrë? Nga që flemi djepi futbolit, pra ndaj duham gjithmon të kemi Shkodrën të përfësirë. Gjithësi, Shkodrën nuk është kure të naqën me përsa i përket humorit dhe sportit gjithmon kanë alternativat e tjera, sepse janë dy pikat fortat e cilët ato e dashurojnë edhe humorin dhe futbolin dhe them se asjerë nuk përmushin dhe nuk janë të nashë. Okej, si Shkodran që je, batuta me bukur për vitin 2022, në zorën në një Shkodranët? Edhe përpshidhe, edhe kamenatin botërorë? Në zorën ato po, e tjetër e dojnë botërorin që tjetë dhe pak më lajkë, që kanë fjetë herë, dojnë të kështë me vonë, e dojnë në gjithë matë. E në zorën dhe bratë, nuk rrimë. Dhe i pytje për Plorin ka, që të mbyllim? Si po shkonë Vlaznia? Si po shkonë? Mirë dhe tha. Ani, mirë po shkonë, neshën e pare fillojmë ne. Ja, ja përgjigja. Ndeshën e pare? E fitojmë ne, thotë. Ndeshën e pare kampionatit. Pas te kisha për te misoren me Kastriotit. Me gjithë të,
Flori, të pyes dhe diçka. Po. Sepse ishte gjithmonë kjo, trajneri mund të gërmojë dhe mund të gjejë talente, ishte një diskutim, këtu mund ta gjejë talentin për ekipin kombëtar edhe në një kategori tjetër. Sa e vërtetë është? Ju merrni me moshat, ju i dini, i shikoni shumë mirë kategorinë e parë dhe gjithaj një shumë mirë tregun. Ja, ja, është absolutisht po. Dhe po flasim për kombëtarin. Po, po flasim për kombëtarin. Zemë thanë, talentin mund të gjithë trajneri ekipit kombëtar, me që do qëndroj, deri 18 vjeç, mund të gjithë kudo. Edhe hapi shumë polemika në studio. Jo, mund të gjithë kudo. Ekipit kombëtare të ashtë pak problem me gjithë për me gjithë talentin kudo. Nështë ekipet e klubet ka nëllë si dhe ne po themi se nuk duhet marrë shemoj, por dhe lëtarë të cilët nuk janë njohë fare dhe kanë lujtë në kategorinë e parë shqiptare, tani po pretendojnë për me lujtë në ekipin kombëtar tonin për me qenë titullar. Pra, diferencat janë shumë vogla, ose sytë kanë qenë qorë dhe tani, dhe është vërtet se mund gjenë edhe këto lëtarë të tilë, por gjithësesi në qoste, i me vetëm trajneri kjo përzgjedhje, them se është shumë e vështirë që vetëm trajneri i ekipit kombëtar të bëjë këtë përzgjedhje. Nëse krahati ka nxehtë dhe ka njerëz të rrotull si do të më bë punën siç duhet, pastaj ai them se do të gjen atë talent. Shumë nëse nuk gjen. Po. Nëse nuk gjen më bë punën si duhet, pastaj është e vështirë. Okej, shumë kënaqësi që të kisha në studio sot, edhe atë opinionin tuaj dhe mendimin. Përse i përket e ekipi kombëtar, ti ke një pyetje për Florin apo jo? Jo, në fakt. Për Shkodrën, si është tani mbas janar? Tani do e shikoj. Vetëm bicikleta kanë. Do e kemi sërish një vit tjetër. Për Botrorin janë zi se janë 80% me gjermand. Po 80% me gjermand. Shkodra për Viteri ka qenë kështu se kanë ardhur full, ka qenë plot. Elvis, falenderojmë për këtë lidhje. Të përshëndesim edhe të kaloni bukur atje në Shkodrën e bukur. Kaq diskutime nuk ma prisë me ne që mund të hape ky braziliani jot Çelmeda. Është për të diskutuar për mirë gjithmonë. Edhe nuk po them se bëj deklaratë, po them jam shumë i bindur që ne të gjithë me Silvin, jo vetëm Shkodra, edhe Saranda edhe përtej dhe Kosovë, të gjithë shoqëjë që morën këtë trajner, se do të çojë Shqipërinë në kampionat evropian nuk diskutohet. Kur u grumbulluar Shqipëria, se po shikonin portierët, më pyetën një ditë për Salin, që the, po grumbulluar në trajnerin portierët e tjerë të kampionatit shqiptar, Dajsinanin dhe po Dajsinani Sheri dhe Arlis Shale. Ti vet nuk të erdhi në një kështu për këtë grumbullim të shqiptar? Në drejtën e prisja ftesën, po erë në fundit e prisja ftesën, sepse isha i dytin statistika mbas Sherit në Super League. Po. Po që ftesa nuk erdhi dhe po vazhdoi stërvitjen. Si sjellin ftesat me posta, si sjellin? Nuk e di. Ë? Nuk e di. Me telefonin me pullum poste nga ato mënyrët e vjetër, kanë qenë ca pullum ma poste. Kjo di janë pësa që duhet të kenë shansën e tyre të provohen kampionatin shqiptar. Sepse po flasim për ekipin kombëtar, duhet ta mbyllim tani të kthehemi, ndrojmë temë dhe po duhet disa që paraqiten mirë duhet të kenë shans. Patjetër që duhet të kenë shans, por unë mendoj që duhet ta fillojmë nga fillimi, duhet ta fillojmë që nga fëmijët. Duhet ta fillojmë që nga ekipet zinxhire, që të t'i kanalizojmë ashtu siç duhet, edhe të mendojmë pasaj që nesër pas nesër të kemi talente dhe jo vetëm 2-3 emra që janë spikatur kombëtare dhe që mendojmë që janë më të mirët, madje të gjitha kohërave, sepse kemi thënë shpesh që këto, sidomos në 2 vitet e fundit është folur për një kombëtare që më e mira e ndër të mirave. Po pra. Mirë, po kjo e mira ndër të mirave 2-3 emra ka. Po, dakord. Kështu që mendoj që megjithatë folim për trajnerin e ekipit kombëtar, por a e ka kjo kombëtare kontingjenti bashkim që këta që i la reja, të gjithë këtë lloj tryezat të mbushur plot me zbulime, a mundet ta ti zbatojnë nëse skemat e brazilianit, idetë e tij, valixhen e eksperiencës që na sjell nga Arsenali i Spanjës më Celta Vigo. Kjo është ajo pyetja e 1 milion. Okej. Normalisht. Sepse është shumë e vështirë thua sepse ndeshjen e parë që do kemi me Polonin, formacioni nuk është i plotë. Që këtu fillojnë problemet tona. Ne nuk e kemi luksin dhe duhet jemi me këmbë tokë. Çfarë pretendojmë ne? Pretendojmë që të shkojmë në të paktën Zoti Duka pretendon që kjo kombëtare me këtë trajner shkoj në Europianin e Gjermanisë. A e kalojmë ne Polonin dhe Çekin? Po. Kjo është. Po, dhe Moldavin. Së shëllet. Ore, ka dhe tjera. Edhe ajo faroje të ndjeshë. Edhe ajo për të ndjeshë. A i kemi ne kapacitetet?
Ne duhet pranojmë këtë një, që nuk i kemi. Është tjetër gjë që ne duhet... Këtë këtu është mungesa e madhe e ekipit kombëtar, apo jo? Shiko, ne njët nga mungoj është shumë e madhe. Jo kur ke 2 e 3. Kur ke dhe lojtarë të Chelsea-t. Po pa tjetër, nuk e ke luksin. Po mirë, me që Silvinho është salak, s'ka luajtur në kraun e majt të mbrojtjes, mund ta gjej një në kraun e majt, se ne kemi dhe nuk na mungon mbrojtësi majt. Mbas ikes sa gollit, mendoj trashi lujti pak. Mirë pra, ky pas... pra, ky është problemi më i madh. A kemi ne kapacitete? Unë nuk di, të më thoni ju një emër që nuk e kam parë në ndrejtimin e Reas. Pra Rea, Anis Mehmeti. Nuk kam. Ku po shkëlqen fare? Ku po shkëlqen? Në Angli. Ky. Edhe nuk e ka pa njeri. Po mirë, a më thej një emër dhe gjeta një emër. Po ti më thua çdo emër, po unë nuk e di. Jo, unë e di që ti je dakord me mua. Shiko, unë nuk jam dakord me ty vetëm për gjë. Pas lojtar, grand lojtar. Do të gjesh më. Një minutë, një minutë se gjithë grand, gjithë kështu thon, djali im është më i miri. Po më sekond. Ne në Shqipëri pak në Tiranë diun që ka një 30 Messi. Po dhe si golat i shikojmë çik me që jemi tek ta legjionar. Federata Shqiptare duhet pranojmë këtë. Federata Shqiptare është duke bërë një punë shumë të mirë seleksionuese. Në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Po. Ky zotëria që përmend ky djali, mund të jetë djali i ri. Po. Anis Mehmeti. Anis Mehmeti sa vjeç është ky? 22 më duket, ja ta shikojmë. Dhe ky nuk ka asnjë informacion të thënë sulçë. E pas nga mendxhu me sulçë. Si do të na japësh detaje kur del? Po prit të japim me dole ku ka nitë një punë mund të japë shenjën në dy tani. Po, po, na jep detaje. Ora 21 vjeç e 6 muaj, ja. Dhe nuk ka luajtur me shpresë në fare ky, ëh? Po lojtar shumë mirë. Shikojnë çfarë. Ka luajtur me shpresë apo jo? Ju lutem. Jo, s'ka luajtur. Pse? I ka shpëtu syrë. 8 golja, 3 asis, ligë në para angleze. Êshtë... Ligë në para angleze? Ka vitin e vetë që ka shpëtu. Po, pra, një sekund. Qarë, të si më shumë. Ligë 1, është i bi kategorie parë me tonë. Po, pra, prandaj. Mos lu me skuadrën e 2 të licit. Duhet kemi më respekt për gjithë njerëzit. Mos luan me skuadrën e 2 të licit. Disni si doni. Jo, më po bëjmë atë ligë 1, ligë kategorie parë me tonë. Ai luan atë. Luan atë në nivel, ka dhe familje, është shumë kollaj ti bie me punë. Jo, jo, jo. Po pra sa ai po them jap informacion nuk ka. Edhe ka performancë këtu. Po sot mos ke gabuar person që po ndërtohesh mua, se tash na jap informacion. Po ti apo informacion një sekond. Mos e ke natën në një tjetër, mos ka bërë disa njëri në telefon. Një sekond. Sulçe, emra till ka plot. Por unë besoj që është e vështirë që një talent ti ketë shpëtuar. Jo, më jo është me shpresën të mendesh një gol. Unë po them për ekipin kombëtar. Për ekipin kombëtar. Kur të ketë kur ti vjen Rama do të ai është me shpresën. Në ekipin të kombëtar po rrit lojtari i Interit në stol. Kështu që nuk është aq e lehtë. Lojtari i Interit me dhaj me shpresa ti ishte me zotrin. Po nuk është aq e lehtë pra. Dakor, për dakor. Ka shumë konkurrencë. Ka rivalitet më të që Salim e ritëm. Po bie në kundërshtim sepse nuk mendoj që ekipi ton i mungojnë elementët si në formacion ashtu edhe në sol. Po mendoj është ajo që thash në fillim fare që sa javë do të jetë trajneri ti përdor këta element, sepse atyre nuk është se u mungon teknika ose shpejtësia ose cilësitë e një lojtari. Mendoj sa i zoti do të jetë ai nga ana taktike ti përdor këta lojtar. Sulçe. Po, Zhuba. Jo, fal. Jo, thesha edhe diçka dhe të vazhdoj Zhuba. Sepse mund ndodhin për shembull dhe ka ndodhur përvoja që te Barcelona ka pas shumë lojtarë që luanin në vendin e Mesit, po ishte Mesi. Dhe digjeshin këta. Fisoi edhe kjo. Ka plot lojtarë. Silvinho duhet ta bëj repartin e mbrojtjes nga e para dhe portierin e Trit Berisha ka probleme, nuk po luan te Torino, Strakosha nuk po luan në Angli. Kumla ka probleme, ka probleme radikale në mbrojtje. Ka Gentian Selmani. E kupton? Ka Gentian Selmani. Ka Elan Kastratin. Jan portiera që kanë luajtur pak në kombëtare, por janë tepër cilësor. Atëherë. Po kanë luajtur pak, pra ky është Elbi, kanë luajtur pak. Pak në kombëtare, por ekipet e tyre po. Ai ka tretë, ke pjesa portës ka tretë. Gjithashtu Selmani ka luajtur në ligën e parë turke. Do të jetë gjendje pune ka shumë drejtë. Ka gjithë eksperiencë. Gjithashtu dhe Elan Kastrati mbas Gential Selmanit te Citadela ka luajtur rregullisht për paraqitjen e tij. Ka bërë shumë mirë serin bë. Se unë i njoh se po për ti është gjendje është profili juaj. Kështu që mendoj që duhet dhënë besim këtyre djemve. Po, Berisha mendoj që do të ndryshoj ekip dhe do jetë formacion. Kështu pra, që... Shiko, nxjerrim një kronik të Berishës dhe përsa i përket lëvizjeve të lojtarve në merkaton e dimrit. Ta të themi dhe dy fjalë për... Jam pasaj, direkt.
Kto mund t'jen lëvizjet e lojtarëve të ekipit kombëtar që mund t'lëvizin? Berisha kërkohet nga Specia, nuk ka minutat e Torino. Andi, e di që e kemë ndjen atje, do shkojmë prapë atje te brazilianët dhe te minutazhi, po duhet të flasim edhe pak. Edhe për Aslanin, nuk ka minuta një lojtar që pretendohet që të jetë baza e ekipit kombëtar. Tani, që të flasim realitetin, ne me modesti duhet të analizojmë këta, sepse po flasim për ekipet mëdhaje, siç është Inter, Milan e tjerë. Edhe për njerëz që kanë bërë historinë futbollin italian, po flas për kampionatin italian siç është ky Simone Inzaghi. Po unë e shoh shumë të vështirë raportin e Aslanit me trajnerin. Duket qartë me atë intuitën time të menaxherit që aty ka një përplasje midis përzgjedhjes të një drejtori dhe përzgjedhjes së një trajneri. Duket qartë që Simone, po, duket qartë që Simone Inzaghi nuk e ka preferuar. Mirë, për në Itali ndodh ndryshe, domethënë që i bi telefonit nuk mund të flasësh kurrë me trajnerin për një futbollist, direkt me drejtorin, dhe ajo është zgjedhje ekskluzive drejtorit, dhe ajo e drejta e blerjes, tregon që këta kanë qenë të pasigurt se ai është kondirito di riskato, domethënë me drejt blerje. Dhe tani vjen momenti që Interi duhet të hedhë lekët për këtë lojtar. Por mënyra si e ka shfaqur Simone Inzaghi Aslanin, nuk e ka bindur opinionin e gjithë sportiv, por flas interist, apo njerëzit që investojnë afër Interit. Dhe di që në momentin e fundit çka kam lexuar media, ka një infiltrim Milanit, Maldini ka ndërhyrë, mbase matë syrin e vetë, se ka shumë lojtarë që nga këto të pak naquit, për shembull Teo Hernandez me shok, Brahim Diaz, to lojtarët që s'kan gjetë hapësirë për klubet e tyre, Maldini e ka si strategji që t'i afrojë. Dhe mendoj që talenti nuk do zhduket i Aslanit, edhe pse Simone Inzaghi e aktivizon me pikatore. Shikoj ka një përplasje dhe nuk besoj që Aslani do të qëndrojë tek Inter. Ndodhin këto çelmeta në klubet më dha, ju jeni brenda ndodhin në klubet më dha dhe ka drejtandi kur u paragjykua shumë për rastin e humbur me Barcelonën dhe ka qenë po trajneri Inzaghi i cili ju referua këtë rast aty se ai gol do ta shpëtonte, ndoshta do ta kulminonte. Fal, vetëm një ndryshë të vogël, i bilt që Lukaku ta heqin sepse humbi deshë pas deshë rast. Po Lukaku nuk po bën problem për Lukaku, ndërsa për këtë përbën problem. Pra, shikoj që ka një skul boy, ai është një fëmijë. Dhe kjo ka po kështu si mund ta vrasësh domethënë atë moshë. Atë ke dhe rastin e kumbullës, ë. Vjen me shumë bujë ke Roma. Po. Dhe prap e njëjta faturë. Ka bërë super ndeshje me Mosën dhe ndrimi i fundit. Jo, është lojtar shumë i mirë, edhe Aslani dhe këto. Shikoj që këto janë ka lufta të brendshme. Ka luftë. Kjo ndodh në çdo ekip. Janë luftet. Po. Lufta që trajneri Zhupa mundet, a mundet tani Silvinho sepse këtu rrotullohemi të gjithë. Portierët kanë problem, mbrojtësat kanë problem. Aslani dhe Broja, dy lojtarët që ne thoshim Inter dhe Chelsea kanë njëri problem, tjetëri ka dëmtim, bare nuk luan. Qa të ndodhë? Marsi erdi? Marsi erdi, a i mendoj do fokusot ke njësi që do lozë informacion, që do kënë minuta. Se në qofë se do e marri pasaj në përmjet emrave që janë servitja e kësë kuadrët e mdhaja dhe nuk lozin, nuk është gjendja fizike një lojtari në 100% qofë se ti nuk luan informacion me skuadrën e klubit. Pavarësisht ka niveli lartë. Po le të referohet dhe kampionati i Superligës tonë profesor. Po prito Landi tani të flasim. Jo, flasim për djesa është kjo emergjencë. Ka këto mungesa se ne themi tash je paragjykon në këtë pjesë. Ktu ka një staf të dëmtuar. Po eksperiment ai sepse ka 40 lojtar. Po i ka 3 lojtar të kampionatit. Po jo s'ka dyshime të bëra. Ktu kanë çdo lojtar, ai tani shikon video do. Po ka pjesën e sotmit. Po ban prisni fjalën pas. Ju dakord, dakord, lejet lutem. Po çoni ta çoj logjikën deri në fund. Atëherë, ai ka një skuadër ka një bosht. Shtyllën kurrizore të skuadrës, duke filluar nga portierit e qendrës sulmuesi. Broja dim që është i vrarë. Nuk e dim deri mars bëhet apo nuk bëhet, edhe mund bëhet. Nuk e dim akoma, është pjesë mjekësore. Kurse pjesa tjetër e skuadrës nuk do ndryshoj shumë gjëra në skuadrën. Se nëse ai do ndryshoj 70% formacionit edhe sistemin, atëherë i bie domethënë që të futet me eksperiment. E kuptoj. Kështu që mendoj që këta lojtarë që ka do mundohet të ketë gjendje pune, qoftë do komunikojnë me klubet. Ka një gjë shumë të mirë me Sadiun, që ka komunikim të mirë, qoftë në Itali, qoftë në Spanjë, po qoftë në vendet e tjera, ka njoftje të forta. Kjo do ndikojë edhe ke lojtarët, mendoj, edhe me pjesën e menaxhimit, sepse ndikon pjesa e menaxhimit për të luajtur dhe nëse lojtarët kanë gjendje mbi 70% ndeshjeve deri në mars që luajnë me klubet, Shqipëria do ketë rezultate shumë të mira. Bashkim, sa vite kanë gazetari sportive? Shumë përsisht, tani nuk do të vëmë muaj. Se këtu duen dhe datitjet e sakta, për duen dhe të mërë certifikatat. Sa thatë, sa përsisht? 20. 20, 4 vite. Me nuhatjen, eksperiencen, valigjen e memorieve që ke në këtë profesion, kur ikë një trajner dhe vjen një tjetër, ndryshojnë lojtarë?
Në ekipin kombëtar? Në ekipin kombëtar është vështirë të ndryshoj. Sepse ata që janë të mirë janë të mirë. Nuk bëhen më. Pastaj e mira dhe e bukura është relative në bashkim. Shikoj. Relative është kur janë dy lojtarë gati njësoj, pastaj është preferencë. Ne Messi nuk kemi. Shikoj, preferencë e trajnerit. Ky trajneri të paktën, nga ajo që thash ose ka dëgjova, preferon shkollën e spanjolle atë tiki-tak. Pra, ndoshta nuk preferon lojtarë që vrapojnë, sepse ka lojtarë që vrapojnë, ka lojtarë që janë më të ngadalë, po zgjidhin luajnë mirë me topin. Nuk duaj që ta ndërpresë. Jo, thuaj. S'ka që se bashkë vizetim. Mendoj që përderisa ai ka zgjedhur të vijë këtu, ai ka studiuar lojtarët paraprakisht edhe di çfarë kontingjenti ka këtu, çfarë niveli. Dhe ka bërë një plan të shkurtër, le të themi, ose të përmbledhur që si do i drejtojë këta lojtarë. E ka parë video. Normalisht ka parë video. Ka herë karrierën e tij në erë ai nëse nuk ka rezultate me Shqipërinë? Jo, nuk e uta. Çelmeta. Ai këtu ka. Jo, do marr bonus ai. Bonus do marr. Jo, bonus financiar, bonus për karrierë. Jo, bonus për sa i përket karrierës. Po. Do marrësh. Qoftë nuk ka rezultate. Është ekip kombëtar, niveli më lart. Marrësh një tjetër trajner i ekipit kombëtar, cili do ekip kombëtar. Sado është peshë e madhe dhe është bonus i madh. Këtë Debiazin e kishe dëgjuar ti në një? Jo, më shumë. Kishe dëgjuar në një trajner po? Jo. Shqipëria e bëri. E bëri në një farë mënyrë dhe e çoi në Europë. Po e bëri Shqipërinë? Të dy bashk. Okay. Të dy bashk, po them. Por më shumë, por të qenë realist, më shumë bëri Shqipëria për Debiazin, se sa bëri Debiazi për Shqipërinë. Nuk pakën ky është koncepti. Andi, sepse po, sepse nuk po bëjmë analizën e atit zotëris, sepse natyrisht edhe ai është një figurë e nderuar për futbollin shqiptar dhe e ka ngritë stekën aq nalca, të gjithë tani thonë do shkojmë në Europian. Shumë e vështirë. Kush rrezikon nga lojtarët që mund të humbi vend e formacionit me syrin tënd se e ke qejf këto ju të marketingut, menaxhimit i dini. Në kombëtare tani me ardhin e Silvinhos. Shikoj. Mos thuaj tani që do luaj krahët majt në lojtar me djathën. Nuk ndodh kjo. Jo, jo. Kjo nuk ndodh krahun e majt me djathën iqe. Sedim akoma. Si? Sedim akoma. Ashtë mundet një qenë salaks e tjetë e ki qenë salaks. Po në kanë qenë salaks. Po vaçam filozofia të fushës. Po pra se Messi futej nga majta të shkutës për djathës. Messi është tjetër. Messi është një ndër miliona. Po. Ideja është kjo që s'mund të flasim tani edhe vetë Silvinën nuk e di, duhet i shofi dhe nga afër që të kryo ide. Tha zotëria ati e portieri dhe ajo që duhet ndaloja unë se përmendje... Skartë të Shqipëria ka të muaj. Mosu që më lejo të shpikoj të qka. Nuk ka parë... Video është tjetër gjemë. Të shpikoj të qka, përmendje një emër, Anis Mehmeti, apo jo. E studiova pak, këtë djali për pak mbushis të 2 vjetës, mas një orë gjysë. E pra, për një orë, do më thënë, u bërë njëri këto. Jo, shpegoj t'i qka, luan në ligën në nivelin e 3 të futbolit angles, dhe ka bërë sezon shumë të mirë. Si duket nivelli 3 të futbolit angles? Si duket ty, se unë thesh të them që luan aty nuk parë gjukova. Jo, pra, dhe ka 25 ndeshe, 8 gola dhe 3 asis, dhe këshu që të keshë qikë më shumë informacione kur në parë qëtë të talentet, se kemi kuriozitet në menadzirë, ti di me detaje. Se, është nga talentet, nuk i do talentet. Pra, është lojtar interesant duket. Talentet shqyrë, pra se e kanë bërë komptarën e kanë bërë disa me hipotek. Duket lojtar interesant. E kanë bërë me hipotek, vla. Paske përplasje. Të futen qënë atë rinë, disa dhe të lujnë. Po pra, kjo është lojtar më të lujnë, lojtar një, që më ngrijet. Grand lojtar. Po pra, është edhe që ka me 8 gola, është afër golit, do më dhe lojtar... 25 dhe 8 gola të rasis, janë statistike mirë. Pashtë jenë e zonë anglezë, dhe për idioja me... Në statistike mirë, lojtar me vizion, asis fantastik, goditjet mirë, triblim 10, ka pak problem në markim. Shkëm dhe sali, po. Me sushëm e ofensiv. A i që ka to cici nuk markon. E, normal. Nuk e merë ekipi kompare. Me që the analizat, them qarës. Ok, shkoj. Me pra, për doshin detaje. Mund të marri kësë? Do me thënë, ekipi kompare tani me Silvinho, për të mbyllur, sa shanse kanë nga kamenati shqiptarë me qënë se trajneri do të qëndroj në Shqipëri, në mund të organizohet e zbore dhe kontrole dhe vinë në përstërvije. Sa, do shtohen shanset? Se për me rejen, vetëm tani në fund ndodhi. Me rejen tani në fund ndodhi, po mendoj që reja e nisi edhe Silvinjë do të vazhdoj. Profesor Silvinjë do të vazhdoj, këshu që mendoj që ka shumë shanse. Për kampionatit shqiptarë, për djemët, duke logaritu që një pjesë e mirë atyre janë aty. E mirë, letë themi, janë dikute 5-6 lojtarë mos ka pëj. Mendoj që do të vazhdoj kjo gjë. Se së të kam pyetur që roli i portierit, si ka ndryshuar, Dani? Roli i portierit ka ndryshuar...
Po si e mirë me këmbë, do më thënë me libero, me gjitha... Po, loja me këmbë, vizioni lojës, se nuk është vetëm loja me këmbë teknikisht, po është dhe vizioni lojës, pra ti gjesh... Që do thotë? Lojtarët e dur në kohën e dur. Kur ti pason topin? Ku e pason topin dhe kur e pason topin? Hapsir kohë. Do thotë kohë dhe hapsir, po. Qofse ti e merë nga mbrojtësi djathë, ti nuk e merë nga i djathë, e luan të i majti kjo baza, po ti shikon të gjesh wingerat në kranë në mënyrë që djegësh linjat e kundështarit. Dhe kalon direkt superioritet. E kuptoj. Po kuri, për shumë e merë Dorisa fjallën dhe ikën dhe reklamat, ndodhë kjo të ju? Ndodhë edhe kjo. Ndodhë edhe kjo. Me top brava shpine. Ok, shkëputemi për pak publicitet, por mos u largoni. Këthejmi në pjesën e fundit. Vazhdojnë debatet për trajnerin e ekipit kombëtar, se çfarë lojtarësh do ketë, kontingjenti që do të ketë në ekipin kombëtar, se si do të bëhet bashkimi kimik i det, si do zbatohen me lojtarët aktual. Vazhdojnë. Por marrim dhe pak informacion rreth Sport Express se çfarë mendojnë ata. Jemi në lidhje direkt. Ja, ja, vetëm shkruani aty në faqet e komenteve të jemi në lidhje me kryeredaktorin Claudio Andreca. Mirëmbrëma Claudio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirë, Claudio, na trego pak çfarë thonë për këtë trajnerin tonë. Sa shkruajmë, sepse i kemë komente atje. Atëherë sa i përket trajnerit kontar, zakonisht kemi një ndarje në mendime, le ta themi, kemi figura të shqyra të kontarës si lojtarë të cilët kanë ato pikpyetjet e tyre duke parë si vinë e Silvinjës si trajnerin, ndërsa sa i përket njerëzve të thjeshtë që komentojnë në faqe, ka një optimizëm, le ta themi, pasi Silvinjo e ka marrë fitoren e parë me Shqipërinë që pa debutuar akoma, duke parë që media të ndryshme ndërkombëtare i ka dhënë jeon faktit që Silvinjo është zyrtarizuar te Shqipëria. Pra le ta themi që te tifozët e thjeshtë kemi një optimizëm, pasi për herë të parë pas shumë kohësh nuk kemi më një trajner italian, edhe ky është një farë ndryshimi që është bërë. Për më tepër që bëhet fjalë dhe për Silvinjo dhe Zabaletën, të cilët janë dy imazhe shumë të njohura në futbollin botëror, dhe ti shikosh që vinte Shqipëria... Komercialisht, për sa i përket tyre Insta, TikTok e gjitha me radhë, se kështu i bëni matje ju aty, gjithë ky brezili, janë më të njohur. Në rrjetet sociale. Silvinjo, Zabaleta, në krahasim me Rejën, që le të themi në Itali ka është shumë, por është një gjenerat tjetër, apo jo? Po, ka më tepër optimizëm në krahasim me Rejën, siç e theksuam, pasi jo vetëm që janë dy imazhe të njohura, por është edhe pjesa e uris, pra le ta themi, pasi Zabaleta që pas lëndës së futbollit e nis tani karrierën e tij si ndihmës trajner në pushën e trajnimit. Kështu që kam tepër optimizëm pasi është fikse, kjo është maksimumi le ta themi që ne mund të marrim Claudio, si Shqipëri. Pra, do qëndroj në Shqipëri trajneri i ekipit kombëtar, si janë komentet, kanë filluar të shkruajnë, çfarë thon për këtë? Kjo është një optimizëm tjetër, një afrim tjetër që bën trajneri me tifozët shqiptar. Sigurisht që e kanë vlerësuar këtë fakt që trajneri kërkon që të njohë më mirë ambientin duke qenë në Shqipëri dhe jo duke drejtuar kombëtare nga Brazilia apo nga një shtet tjetër. Okej, në një pyetje ka për Claudio, shpejt ta mbyllim për Sport Expressin dhe diçka tjetër për premjet e trajnerit të ekipit kombëtar, sepse thon mbi 500.000 euro do jenë nëse në rast triumfi. Po, sigurisht jam përfolur këto shifra, megjithatë nuk ka ende një gjë eksakte le ta themi për të dalë në një përfundim të caktuar. Kë donin rrjet aty? Për kë ishin dakord që të ishte trajneri i ekipit kombëtar? Besoj se ishte zgjidhja më e mirë mundshme, edhe njerëzit kanë dashur Silvinjo më tepër nga emrat e tjerë të cilët kanë qarkulluar në rrjetet sociale zakonisht. Mirë, Claudio, të falenderojmë për këtë ndërhyrje. Urojmë punë të mbarë në Sport Express, sepse nata është e gjatë, apo jo, ka kulmin komentet dhe në këtë orë. Shkojnë në kulmin e tyre. Puna vazhdo, nuk një orare. Kur është lajmi fundit që jepet sot? Lajmi fundit që posoni? Në orën 12:30 për të mbyllur ditën. Në 12:30, nuk e trego, kem duket e ke sekret se kush është i fundit, gjithë ta klikojnë. Atletico Barcelona që po marrën dyshë. Mirë, faleminderit Claudio Andreca, kryeredaktori Sport Express. Në fakt ka vazhdon Jehona. Jehona vazhdon natyrisht, po ne këtu për kaq kohë po diskutojmë thjesht se Silvinjo vendos sot që do vinë në Shqipëri. Unë mendoj që problemet me Rejan drejt mbytjes së kontratës kanë filluar që pas ndeshjeve që me Polonin këtu. Ne diskutojmë sot sepse nesër është zyrtarizimi zotëri. Po jo, dakord. Po them që e kanë mirë studiuar, e kanë mirë parë dhe Silvinjo ka pas kohë të shohë dhe këto elemente ri mendoj unë. Pra për gjatë sa kohë. Mundem bëri një sekond. Po patjetër. Ka një marrëdhënie shumë fair play midis
mos themi federatës, midis Armand Dukës edhe Rejës, dhe duket qartë. Do të thonë ka një marrëdhënie të shkëlqyer, pavarësisht se federata ose Duka nuk ka dashur të vazhdojë më ndej, do të thonë. Andi se kanë bërë kështu me një trajner shkuar, ta cilin në prezantim, s'ka ndodhur duket. Po mirë, ka disa, do të thonë. Jo, rësi. Rësi, nuk ka ndodhur, do të thonë kur ka një trajner me Panucci jo jo. Ka ndodhur kjo, s'ka ndodhur që asnjë trajner të vitë të takojë pasazhin e tij. Mund të jenë në konferencë për shtyp, mund të jetë dy në tavolinë. Duket qartë që është marrëdhënie e shkëlqyer midis Rejës dhe Dukës. Kanë marrë miratimin e Silvinjos. Dhe ajo paktën nga komunikimi që kanë pas me drejtorin e ju prekët se pa çfarë bisedash do bëj Reja me Silvinin, unë besoj në tavolinë. Do të jetë. U prek që pastaj ikën Reja vazhdojnë pyetjet për urdhra. U prek që pa që çfarë bisedë do bëj Reja me Silvinin. Unë mendoj që për vetë mënyrën si po largohet Reja, unë mendoj që ka lënë një dosje teknike në gjuhë profesionale për trajnerin që do vi, sepse edhe ai ka nevojë për ndihmën e tij, siç ka pas nevojë për edhe Reja kur ka qenë moshë ti, dhe kanë një lloj komunikimi profesional, sepse e shoh që Reja po largohet si zotri nga kombëtari i Shqipërisë. Një komunikim që do vazhdoj, mendoj unë, edhe për gjatë kohës. Vazhdoj nuk besoj, po një testament fundit e ka për detyrë me atë që po kuptojmë, domethënë, për vetë relacionin që ka me federatën apo me presidentin Duka. Me ja të duket që gjërat po shkojnë mirë dhe përsa i përket veprave të infrastrukturës, zoti Trufa tha nuk është lajm në botë, po natyrisht për Shqipëri është lajm kur ndërtohet dhe stadium i ri. Kryeministri tha, zoti Rama, për 3 impiante sportive, ndjekim kronikën dhe jemi këtu. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka premtuar se do të ndërtojë 3 stadiume të reja duke nisur nga kjo pranverë. Lajmin e bëri publik vetë Rama në faqen e tij zyrtare në Facebook, pas mbledhjes me kabinetin qeveritar të Vila 31 në zonën e Ish-Bllokut. 3 stadiume të reja nisin me 3 konkurse ndërkombëtare brenda pranverës, në Durrës, Vlorë dhe Korçë, dhe Selman Stërmasi me Bashkinë e Tiranës besoi, shkruan Rama. Pas analizës së detajuar të 12 muajve të shkuar, kryeministri me kabinetin e tij janë optimist për 2023-in dhe kanë planifikuar investime në disa sektor. Me mbështetjen e qeverisë së tij në dekadën e fundit në Shqipëri janë ndërtuar 4 stadiume moderne, duke nisur nga Elbasan Arena në Elbasan, Loro Boriçi në Shkodër, Air Albania në kryeqytet dhe së fundi Kukës Arena në qytetin e Kukësit. Sigurisht Shqipëria ka nevojë për stadiume dhe terrene sportive, dhe aq më tepër në këto qytete. Por nëse në stadiumet ekzistuese luhet futboll, situata është kaotike tek lojrat me dorë, ku mungojnë impiantet sportive. Në kryeqytet janë vetëm 2 pallate sporti dhe Aslan Rusi është i amortizuar. Kryeministri Edi Rama njoftoi të njëjtën se do të ndërtojë në Shqipëri 3 stadiume të reja në Vlorë, Durrës dhe Korçë. Projektet do të nisin në pranverë dhe do të kryhen me konkurse ndërkombëtare, ndërsa është konfirmuar grupi i punës për impiantin që do të ndërtohet në Vlorë. Lidhur me këtë lajm ka reaguar presidenti i klubit të flamurtarit Sinani Drizi, i cili zbuloi disa detaje për stadiumin që do të ndërtohet në Vlorë. Është projekti që ka të bëjë me sektorin e 5 të ekonomisë shqiptare, projektin e sportit. Është një fillim i një historie sporti që në Shqipëri kam ide sot lëgjur. Tek projekti i Vlorës, flasim stadiumin që është këtu ekzistenti, do të jetë një projekt që siç e thotë edhe kryeministri që deri në muajin mars do të jetë një tender ndërkombëtar për ata që do ta zhvillojnë si projekt, por ngjitur me këtë do të ketë pallati i sportit, i cili do të rikuperohet, do të bëhet një pallat sporti në kuptimin e plotë të fjalës. Stia, dhe ne nga nëjën pasaj fillojmë direkt investimin e akademisë tek zonat e degraduar e pyllit sodës. Idrizi sqaroi se impianti i ri do të ndërtohet në vendin ekzistues të stadiumit flamurtari. Kryeministri edhe dje më tha që mendoj se në Vlorë 16,000 vënda është diçka e mjaftueshme. Tash i përgjithësi ne kryeministri duke ka je 16,000 vënda, të pak në 25,000 vënda në Vlorë. Do thonë ju pse 25,000 ku Tirana nuk është 22,000. Po prandaj jemi Vlorë, kupton? Ju jeni të sigurt për një gjë që Vlora ka nevojë për stadium 25,000 vënda. Mos e shikoni sot me këtë gjendje që është futbolli shqiptar. Vlora ka nevojë për stadium 25,000. Ky është një fenomen që ndodh në Shqipëri, nuk është ndodhur vetëm në Vlorë. Ekipi del kampion, stadium ka vetëm 1 tifozë, sepse ky është problemi i futbollit shqiptar, menaxhimi i futbollit shqiptar, struktura e futbollit shqiptar. Flamurtari aderon në kategorinë e parë dhe është ndër ekipet favorite për të kthyer në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar. Mirë, jemi rikthyer në studio. Profesor Tufa, më thoni pak. Për stadiumet e reja tani. Pare përmendëm pakos, por juve nuk ju bëre as pak përshtypje. Neve po. Shiko, juve mund t'ju bëj përshtypje, mund nuk më bëj fare përshtypje.
Bile, jam i keqardhur kur dëgjoj lajme tilla, sepse po përmend një fakt. Në vitin 90 në Tiranë ka pas 33 fusha. Po flasim për stadiume. Futbolli Altin, po them. Fusha me dimensione të rregullta, jo calcetto, mos i ngatrojmë. Jo. Dhe në vitin 2023 ne flasim gëzimi i madh se 3 stadiume po bëjnë. Atëherë po të them një fakt tjetër. Në Kroaci nuk merr pjesë në kampionatin elitar, por nuk patë sistemi zigjir të fushave. Por në vitet 90 infrastruktura s'ka qenë mirë. Po flasim për sot, ja, në Kroaci. Po. Pra, nëse nuk ke sistemin zinxhir të fushave servitore, nuk merr pjesë në elitë, po zotë. Ani je për 16, je për 16000 apo për 25000? Jo, unë jam për 30000. Për në vëllorë. Por 30000 stadiumet bëhen prej. Jo, jo, ishte diskutimi se 16000 veta apo 25000 veta, për sa ia në Vlorë. Po, nuk ta ishi se ja jap nuk ka licencë nga Vlora. Nuk ka lokë 25000, po problemi është që problemi është që në pranver do bëhet Milani Baradoj, mos u mërzite nga Milani 2-2 Milani tani. Po jo, më nuk mërzite. Mos u mërzite, por se kjo është edhe do pse. Po patjetër se ka trajnerë. Ti japin ndonjë lajm për sa i përket rezultateve. Salin në Vlorë. Atë Vlora meriton stadiumin jo me 25000, po me 50000 vende, me që po flasim. Edhe të drejtë, kështu që 300 vende. Tani fillove. Se Vlora ka bërë histori me sportin, e kupton. Vlora ka mundur Barcelonën në Vlorë. Po. Ka mundur Partizanin e ka eliminuar Partizanin e Beogradit nga. Po, është vërtet. Po, kështu që e meriton. Po 25000 mbushet 50000 se ju thatë ta bën 50. Do më ka me gjithë. Po 25000 e mbush Vlora, po ti 8000 e mbush. 150000 banor. Ke shembullin Tiranë, vetëm ku lund derbi mbushet stadiumi. Po pra janë shumë 120 150000 në ver shkon diku te 300000. E stadiumeve të vogla që mbushin. Nëse ka pron për ta bërë 25 ta bën 25. Nëse ka kapacitet financiar për ta bërë 25000, u them që një stadium me përmasa dhe me 25000 vende do të sjellë më shumë, do të sjellë më shumë, do të sjellë më shumë, po normale. Do lëvizin pastaj neshët e ekipit kombëtar të shpresave. Pra një infrastrukturë e mirë të stadiumit, qoftë në Vlorë apo në Korçë, do bëj dato në Durrës, do bëj dato që e shohin nga televizori kur janë kushte shumë më të mira, do të ndjekin ndeshjen në stadium. Ndërsa, për shembull, bëhet stadiumi më të parë, sepse është autostrada, është mirë fantastike. Ndërsa, do bëhet një projekt i mirë. Kjo është gjë e mirë. O zotri, do bëhet projekti, projekti do bëhet, do fillojë projekti në pranverë. Jemi në janar. Ta mbarojmë një herë projektin, pastaj shikojmë ai bëjmë me 25 a 30. Se nuk ti impresionon ty tu vaj? Fal, ky kapaciteti. Se mua më impresionon që do bëhen 3 stadiume. Jo, personalisht, dakor. Një minutë. Mua më impresionon them 3 impiante të reja. Ka ke parë? Po ta haj kam parë për dakor, ka parë për dakor. Prandaj po them. Po Shqipëria s'ka mos Bernabeu zoti bashkë. Ky kapaciteti i stadiumit bëhet 100000 kur ke edhe ca lek. Po. Po kur s'ke lek, sa i bën? Si bëhet? I po këtu ca do investoj e si president, ca do japi qeverisë. Kushe për, do lekte qeverisë, më zotri. Bashkia e Vlorës më të jo, mërë jo, janë lekte qeverisë, janë lekte tuja dhe të mija. Po jo, si janë vetëm ajo, sepse gjithmonë dhe UEFA ka ndimuar në edhe FIFA. O zotri, tu ka dalë, kryeministri ka thënë, nuk ka hyrë në pjesë Federata Shqiptare, UEFA e tjerë. Kjo është investim i qeverisë shqiptare. Bravo! Po, e ke sqaruar më në fund, por se nuk jeni marrë me pjesën e fundit. Janë katër stadiume dhe Selman Stërmasi me Bashkinë e Tiranës do të jetë tre stadiume të reja që nisin me tre konkurse ndërkombëtare brenda pranverës, Durrës, Vlorës dhe Korçë. Po, e ke sqaruar më poshtë. Dhe Selman Stërmasi me Bashkinë e Tiranës. Me o, po pra besoj pra. Është sqaruar më pra, besojmë. Stadiumet bëjnë plan perspektiv nga 50 deri në 70 vjet. Kështu që me drejtë tha presidenti flamurtarit, që mund të bëhet 16000 ose 25000. Qofse do t'i futemi edhe strukturës zhvillimit nga pjesa e turizmit që Vlora do jetë nga pikat kryesore duke filluar me aeroportin. Do vinë turistët me paneshe? Po një minutë bashkim tani ngelet unë pre fjalën në burr. Po jo, se po fu turizmi për ne. Po pri çfarë lidhje ka turizmi me stadiumin? Qyteti Vlorës do ketë zhvillim atraksion. Do ketë zhvillim shumë madh, kështu që unë mendoj që do bëhet 25000 vende dhe do jetë për të ardhmen e Vlorës. Kështu që një stadium bëhet, nuk bëhet për sot për nesër, por bëhet për perspektivën. Kurse pjesët e tjera mendojnë, stadiumet e tjera është zgjidhje për sa i përket edhe futbollit shqiptar, sepse do jetë më komode edhe skuadrat e ligës superiore që do losin brenda, do ketë nivel më të madh edhe ke futbollistët dhe mi të gjitha do ketë edhe nivel për sa i përket edhe pjesës së marketingut, duke filluar nga menaxherët, nga gjendët sportiv dhe nga specialistët. Se është ndyshet lozën një stadium të ri dhe ndyshet lozën në këto stadiumet që siç janë në këto gjendje siç dihet.
Mi shikojmë dhe pak shqiptarët në FA Cup në Britani se si kanë luajtur. Fusim dhe pak atmosferën atje me golet e shënuar. E shohim dhe jemi këtu. Mirë, këto janë dhe lojtarët se cilët kanë pasur performansën e tyre në FA Cup. Ne bëjmë dhe një lidhje në studion tjetër paralele me gazetarin Drilon Xhebollari. Përshëndetje Drilon, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Drilon. Përshëndetje Altin, Dorisa, të ftuarve në studio, por edhe teleshikuesve. Cila është reagime, sepse ti shikon gjithë rrjetet sociale përsa i përket tifozve, për Edi Rejen që do t'jetë nesër për të thënë adio, dhe nga ana tjetër, trajneri i ri ekipit kombëtar, Silvinho, që do t'i thojë përshëndetje Shqipërisë për të parë. Sigurisht ka kuriozitet nga tifozët shqiptarë, të cilët janë shumë të interesuar për të ditur se cili është Silvinho, çfarë do të bëjë ai në krye të ekipit kombëtar. Karriera e tij shumë e njohin për atë që ai ka dhënë si futbollist, por jo si trajner, dhe ka pikpyetje dhe pasiguri edhe në rrjetet sociale, në komente të ndryshme. Shfaqet kjo gjë që nuk e din se çfarë rjedhjasie do të ketë ai në krye të ekipit kombëtar dhe a do të ketë mundësi që ta dërgojë kombëtaren drejt kampionatit evropian 2024 që do zhvillohet në Gjermani. Sigurisht është një trajner i ri sepse ka pasur një diskutim shumë të madh edhe në kohët e fundit këtu në studio televizive se duhet të jetë një trajner i ri apo duhet të jetë një trajner me eksperiencë e reja, por ndoshta ai kishte kaluar në një moshë që ndoshta nuk arrinte dhe nuk kishte fuqinë fizike që t'i përballonte të ishte në aktivitet në ndeshjet për t'i parë edhe lojtarët në ndeshje live në stadiume ndryshme të Europës dhe për të qenë njëkohësisht edhe në Shqipëri. Silvinho këtë gjë pritet ta bëjë, ka marrë në Shqipëri edhe shtëpi dhe do të jetë është një projekt ambicioz që federata ka nisur me të dhe shpresojmë që të kemi sukses me Silvinho. Në është interesante, një shkollë e re për të parë do të kemi një trajner brazilian në Shqipëri, do të shohim një mentalitet e ri dhe është një kombinim ndërmjet Argentinës dhe Brazilit, pasi edhe ndihmës si ti është Zabaleta, një ish futbollist i City-t e Argentinës me shumë eksperiencë. Do të jetë diçka interesante, por fakti keq për të është që ai nuk ka kohë në dispozicion për të përgatitur ndeshjet, eliminatorët fillojnë shumë shpejt dhe ndoshta ky është ai diskutimi. Drilon, çka kemi që mos më ngelemi vetëm aty informacione për sa i përket legionarëve tan, për ekipeve, lojtarët, merkato, çka kanë lëvizje? Jo të gjithë po kalojnë një moment mirë. Uzuni shkëlqen, vazhdon në ligën e parë spanjolle, ka shënuar një tjetër gol dhe i jep skuadrës së tij fitore 1-0 Granatës përballë Kartagjenës Armando Sadikut. Interesante është se në ligën ky është goli i Uzunit, i cili ka shënuar nga pika e bardhë dhe penaltisë, por feston, sigur ka shënuar i gol të jashtëzakonshëm, me kanë ndjerë shumë, i dhanë 3 pikë të rëndësishme penalti, klasifikim. Argentina fitoi kampionatin botëror dhe loni. Goli më i bukur është së është e letë penaltia? Absolutisht, shumë penalti humbur në botëror. Dhe për të vazhduar, është interesante, është gola shënuesi i kampionatit Ligës së Parë Spanjolle me 11 rjeta, ka dhënë edhe 3 asiste. Dhe pak pozicione më poshtë, është edhe Armando Sadiku, i cili me formën që po kalon, mund të jetë një mundësi për trajnerin e ri Silvinho. Kemi kaluar çdo lloj minutazhi, Drilon, lajm në fundit ma jep Andi tre lëvizjet e merkatos më të bushme. Ja ta japim një lajm merkato Altin se kemi Lorenz Trashi, ish futbollist i kombëtares i Partizanit, ka mbyllur aventurën e tij në Kuvajt tek Kadisa. Pas 2 vite gjysmë kthehet, është lojtar i lirë dhe pistat që po lakohen janë një rikthim në superiore. Ndërkohë, në superiore mund të rikthehet edhe Regi Lushkja, i cili mbylli kontratën, ka vendosur largohet nga Moldavia dhe është një dëshirë e Partizanit dhe Tiranës, por gjithashtu edhe Egnatia dhe Anton Tajoshi. Po populohet a biznes superiore, shumë kanë vajtur jashtë dhe nuk po populohen prapë kampionatin. Drilon, të falenderoj shumë për këtë lidhje edhe për informacionet. Tre lëvizje në që mund të bëhen në merkato. Ju jeni menaxher dhe Shpesh jemi në tre emisione do të mja çka ke bërë ti gjatë këtij edicionit. Më thotë tani direkt, kështu që nuk është aq e lehtë se ka një lloj. Nuk është, tash mos e kishe, nuk i tregon e di. Lëndi ka në lëvizje për po, në a biznes superior çka ka në lëvizje. Fort. Me fjalë Vora bëri një goditje shumë të mirë, ka marrë një mbrojtës të djathtë. Tani kategoria e dytë, kategoria e parë, kategoria po. Çik më sipër. Tash në Super League di them që për mua, nëse lëvizja e Skukës do jetë drejt Italisë, siç thuhet, Partizani është në ujrat për të marrë prapë Çinarin ose një sulmues tjetër. Është mërkato shumë e ngrirë, siç është dhe tani janari pak i ftohtë.
Dhe nuk po m'pëlqen. Pas nxehet koha, me thënë drejt. Shikoj, nuk këtë vit s'ka mbajt ndonjëherë. Mirë, mirë, po që ta shpjegojmë konkretisht, duke qenë se merrem me këtë punë, është mërkatë shumë e ngrirë për mua. Një nga mërkatët më me pikatore që kam ndjekur vitet e fundit në futbollin ton. Ka ekipe që nuk po duan të investojnë dhe kërkojnë lojtar nga brenda për brenda Shqipërisë, por nuk ka lojtar pa një pagesë madhe. Dhe kjo vjen si pasojë se këtu mediat thonë regjulisht janë tek Tirana. Tirana ka mërkatën e bllokuar, kështu që duhet i shohim gjithë problematikën. Duhet i shikojmë gjithë me radhë. Çfarë vendi del Kastrioti? Atë nuk e parashikojmë dot, po që mund të them synimin ton si ekip që është mes okay, tabelës. Okej, tjetër. Sa gole do psosh deri në fund kampionatit? Edhe këtë s'mund ta deklaroj, sepse. Okej, do shënosh një gol deri në fund kampionatit? E shpresoj këtë. E gjum penaltin stërvitje? Po gjuaj. Si e? I mirë jam. Se portieri ja kupton portierit, si të ndot kja? Edhe i bën gjithmonë gol, ja di. Telepatia. Bën mas, jo se ja kupton. Okej, të falenderoj që ishe sot me ne këtu. Faleminderit juve që më ftuat. Edhe suksese portierit Sali, i cili është një ndër portierët që ka bërë diferencën vitet e fundit. Okej, okay, zoti Tufa, faleminderit dhe kënaqësi që kishim në studio, Roland, gjithashtu. Faleminderit. Edmir, gjithashtu faleminderit, Gjupa, Klodiana, Andi, kënaqësi që kishim në studio. Ju falenderojmë dhe juve për shikueshmërinë. Mbas shifemi të dielën që vjen. Deri atëherë ju të kaloni shumë bukur. Natën e mirë.